Të nderuar membra, ashtu siç e pat në shpicën hyrëse, sonte do të debatojmë për qytetin e Gjakovës. Në të kaluarën, qyteti i Gjakovës është qeverisur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nga Alianca AKR-ja Alternativa dhe sfundi ka një garë shumë e madhe është duke bërë në Gjakovë. Sonte kam ftuar 6 mysafir, të cilët i thoj të ndihni profilet e gjithë secilit prej tyre. Bekim Ermeni u lind në vitin 1967 në Gjakovë. Shkollën e mesme përfundoi në Hysni Zajmi në Gjakovë në drejtimin kimi, ndërsa mësimet universitare i vazhdojnë në Fakultetin e Teknologjisë Ushqimore dhe Bioteknologjisë. Ermeni ishte teknolog i ushqimit në industrinë ushqimore Mulliri në Gjakovë, zyrtar për zhvillim ekonomik në programin IPSIA me seli në Itali dhe me zyre në Prizren. Bekim Ermeni është drejtori i drejtorisë për bujqësi, pylltari dhe zhvillim rural në komunën e Gjakovës. Ermeni është kandidat i Lidhjes Demokratike të Kosovës për Gjakovën dhe po kërkon besimin qytetar për të qeverisur me Gjakovën. Fazli Hoxha u lind në vitin 1982 në Gjakovë. Studioi në Fakultetin e Edukimit, Drejtimi, Gjeografi, Edukat Qytetare në Gjakovë. Ishte pjesëtar i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Nga viti 1999 deri në vitin 2009 ishte pror në trupat e mbrojtjes së Kosovës, e më pas nga viti 2009 deri në vitin 2015 në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Fazli Hoxha është kryetari i nismas për Kosovën Dega në Gjakovë dhe kërkon votën e gjakovarëve për të udhëhequr me këtë komunë. Driton Qaushi u lind në Gjakovë. Përfundoi studimet në mjekësi veterinare në Universitetin Bujqësor të Tiranës në vitin 2004. Në të njëjtin vit vijoi një internship në Universitetin e Qyriut. Gjatë vitit 2006 punoi si serolog në Laboratorin Veterinar të Kosovës në kuadër të Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinarisë. Në tetor të vitit 2006 ai u pranua si asistent në Fakultetin e Bujqësisë dhe Veterinarisë në Universitetin e Prishtinës. Gjatë viteve 2007-2011 Driton Qaushi vijoi studimet e doktoraturës në fiziologji veterinare në Universitetin e Lirë të Berlinit, ku gjithashtu mori pjesë në mësimdhënie dhe punoi si bashkëpunëtor shkencor në Institutin e Fiziologjisë Veterinare në të njëjtin universitet. Këtu është fjala për themelimin e gjykatës speciale, por mbi të gjitha themelimin e zajednicës serbe, e cila paraqet një ndarje të vendit nga brenda, mirë po edhe lindjen e një entiteti autonom serb brenda Kosovës. Në vitin 2016 u bë pjesë e Kuvendit të Kosovës si deputet i lëvizjes vetvendosje. Driton Qaushi në zgjedhjet lokale të tetorit kërkon votën qytetare për kryetar të komunës së Gjakovës. Ramadan Hoti u lind në vitin 1969. Shkollën fillore e përfundoi në vendlindje, ndërsa gjimnazin në 2 vjetët e para i kaloi në vendlindje në Rugov dhe 2 të tjerat në qytetin e Prizrenit në drejtimin teknik i makinerisë, ndërsa fakultetin e përfundoi në Prishtinë, drejtimin emergjencë dhe siguri. Si i ri me shok ishte pjesë aktive protestave dhe demonstratave të viteve 1988, 89 dhe 90, si edhe në organizimin e çdo aktiviteti me interes kombëtar si në has ashtu edhe me gjerë. I përndjekur nga regjimi serb detyrohet që për një kohë të migrojë jashtë vendit, ku edhe atje u mundua që të jap kontributin e tij nëpërmjet grupeve dhe organizatave që vepronin në diasporë, që për qëllim kishin çlirimin dhe bashkimin e trojeve shqiptare. Me fillimin e pranverës të vitit 1998, Ramadani kthehet në vendlindje përmes Shqipërisë në mënyrë të organizuar bashkë me disa shokë dhe i bashkëngjitur në radhëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Ramadan Hoti është kandidat i Partisë Demokratike të Kosovës dhe kërkon votën për të udhëhequr me këtë komunë. Mimoza Kusari Lila u lind në vitin 1975. Ka magjistruar për administrim biznesin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë kësaj kohe, ajo vijoi studimet në Institutin Ekonomik në Universitetin e Colorados dhe Universitetin e Duquesne në Petersburg, ku përfundoi magjistraturën në biznes.
Mimoza Kusari Lila u bë pjesë e politikës dhe shërbimit publik në vitin 2003, kur ju ofrua pozita zëdhënëses dhe këshilltares politike të kryeministrit të atëhershëm të Kosovës, Bajram Rexhepi. Kusari Lila shërbeu si drejtoreshe ekzekutive në Odën Ekonomike Amerikane në Kosovë prej vitit 2006-2009, ku në këtë vit edhe hyri zyrtarisht në politik si nënkryetare Aleancës Kosova e Re. Në qeverin tha që ajo ishte zëvendës kryeministre dhe ministre e tregtisë dhe industrisë. Në vitin 2013, ajo fitoi garen kundër Palekajt si kandidate e AKR-s, duke siguruar ulsen e të parës së Gjakovës. Pas të tjerë të bindur, janë edhe sot janë. Së në ata, së në mos harro, nuk janë konon. Jo, veç po të pyesë në zgjedhjet e kaluara parlamentare pse s'u bën deputet me votat të Gjakovës. Mimoza Kusari Lila po e kërkon votën e gjakovarëve edhe për një mandat të radhës, por tashme jo si kandidate AKR-s, por nga ajo alternativa, parti e themeluar pak para zgjedhjeve nacionale të 11 qershorit. Edmond Dushi u lind në vitin 1965 në Gjakovë. Edukimin fillor dhe të mesëm e kreu në vendlindje, kurse edukimin superior e vazhdoi në Prishtinë, në kohën kur jeta e studentëve rrezikoi në çdo hap nga forcat policore të regjimit të asaj kohe. Ishte pjesëmarrës në shumë demonstrata dhe protesta të studentëve të cilët kërkonin drejtësi dhe liri. Edmondi u diplomua në nivelin bachelor në programin Administratë Publike, Marrëdhënie Ndërkombëtare dhe Studime Evropiane, si dhe në vitin 2015 arriti të mbrojë titullin Master i Arteve në drejtimin menaxhimi i përgjithshëm. Fillimi i luftës në vitin 1998 Edmondin e gjen në vendlindje, por duke dhënë edhe ai kontributin e tij në përkrahjet e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Nga viti 2006 Edmondi inkuadrohet në sektorin e qeverisjes lokale në kuadër të OSBE-s. Gjatë kësaj periudhe ai punoi në komunën e Malishevës, Rahovecit, Junikut dhe së fundmi në Gjakovë. Ne mendojmë se çështja e shpensimit duhet të kryhet sa më shpejt, në mënyrë që të mos rrezikohet edhe donacioni, sepse kemi informata që nëse shpensimi nuk kryhet, atëherë mund të humb ai donacion. Edmond Dushi është kandidat për kryetar të komunës së Gjakovës nga Aleanca Kosova e Re dhe kërkon besimin e votuesve për të qeverisur në 4 vjetet e ardhshme. Jemi rikthyer në studio, shikues nderuar, pat kush janë të ftuarit e mi sonte. Do të nisemi me prezantimin e planit të qeverisë për 4 vjet të ardhshme nga kryetarja aktuale ose ish kryetarja, se duket që jam dorëheqje. Po. Okej, cili është plani juaj për 4 vjet të ardhshme? Do të ktheheni pranë Gjakovë, do të lëni deputetin? Po. Mirë mbrëma Mendo, faleminderit për ftesën në debat. Karriera ime politike në këta 3 muajt e fundit, domethënë jemi ballafaqur me situata të cilat kanë kërkuar vendime jo të lehta, megjithatë jam e përcaktuar që për herë të tretë, prej se kam hyrë politik, të garoj për komunën e Gjakovës, duke qenë e vetëdijshme për faktin se puna, angazhimi dhe gjitha projektet të cilat kanë filluar në 4 vjeçarin e parë, duhet domosdo të konkretizohen, të finalizohen e gjithashtu që përfundimisht në Gjakovë të vendoset vula e suksesit të një komune të zhvilluar, të një komune e cila ka në vete jo vetëm projekte strategjike, por gjithashtu është bërë dhe model në disa projekte zhvillimore për komuna tjera. Në 4 vitet që janë pas, Gjakova ka shënuar një kthesë të rëndësishme pozitive. Kërkohet më tepër tash që të finalizohen projekti i ngrohtores, projekti i impjantit ujrave të zeza, projekti dhe vazhdimi stimulimi të bizneseve mikro dhe bizneseve të vogla në komunën e Gjakovës. Do të vazhdoj me skemen drejt për drejt të granteve të bizneseve të vogla, do të vazhdoj me projektet infrastrukturës qasja ujit të pijes, cili projekt në vitin 2014 për cilin kemi arritur të sigurojmë 1.4 milion euro fonde nga qeveria zvicrane, që të furnizojmë ujë të pijes edhe 42 fshatra që nuk kanë pas asnjëherë qasje ujë të pijes në komunën e Gjakovës. Gjithashtu të përmbyllet infrastruktura e cila gjithmonë në vazhdimsi është përdorur për promovime politike ose për blerje të votës, që gjatë këtij mandati mund të them se me të vërtet jam e lumtur se si kryetare e komunës që kemi kaluar nëpër 3 parë zgjedhje gjatë këtij mandati, gjithsesi 2 parë zgjedhje qendrore dhe 1 parë lokale, asnjëherë, asnjë formë ose asnjë mënyrë nga administrata ime nuk janë bërë kushëzime qytetarëve të komunës Gjakovës që në këmbim të votës ndërtohet rruga, bëhen gjana të cilat janë e drejtë, nuk janë projekte të avancuara. Gjithashtu projektet e ngritjes ofrimeve të shërbimeve nga komuna, qoftë në sistemin e arsimit, qoftë në shëndetin primar, finalizimi i
projektit qendrës kryesore të mjekësisë familjare, gjithashtu integrimi i Gjakovës me Shqipërinë e Veriut, një fazë e cila ka pas një dinamik të theksuar në këto 4 vite. Kemi arritur që të kemi organizime të përbashkëta, duke filluar nga aktivitetet tregtare, gjithsesi panajire të përbashkëta, me bashkinë e Tropojes, me qytetin e Bajramçurit. Kemi fillu me ndërtim të projekteve, tashmë veç ka kalu në fazën e parë pranë Komisionit Evropian, projekti Shtigjet e Lirisë, projekt ky i cili përfshin ndërtimin e stazave dhe shtëpinë e bjeshkatarëve në Koshare dhe në anën tjetër të kufirit në Shqipëri, bashkë me shënjëzim të mirëfillt të gjitha pikave turistike. Gjakova është një vend i cili me të vërtetë ofron shumë mundësi turistike, të cilat janë kapërcy në një farë forme midis Pejës dhe Prizrenit. Gjithashtu kemi arritur gjatë kësaj periudhe kohore që të ndërtojmë një rrugë strategjike. Bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës që nga viti 2014 kemi siguru projektin për ndërtimin e rrugës që është në fazën finale Dol-Kusar-Goden, që hap edhe një vendkalim kufitar të Gjakovës me Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu ka kalu në Ministrinë e Infrastrukturës vitin që lam pas edhe projekti për një vendkalim të ri kufitar në Babajt Bokës. Tashmë veç është finalizu dhe është ky rruga me Ministrinë e Infrastrukturës në Koshare. Domethënë gjitha segmentet janë kriju, është bërë një bazament mbi zhvillimin e komunës Gjakovës dhe integrimin me Malsinë. Është edhe aktiviteti tashmë që po fillon të bëhet tradicional, maratona me Malsisë së Gjakovës, i cili ka synim promovimin e Gjakovës dhe Bajramçurit dhe Valbonës, për shkak se është aktivitet 2 ditor. Në tërë këtë është shumë e rëndësishme thuhet kthimin e vëmendjes së donatorëve në komunën e Gjakovës. Në 4 vjeçarin që po e përmbyllim, kemi arritur të sigurojmë 47 milion euro investime nga donatorët të ndryshëm, në veçanti nga qeveria zvicrane, qeveria gjermane, Bashkimi Evropian, nga agjensionet zhvillimore, nga agjensioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, USAID. Domethënë Gjakova tashmë vetëm është në hartën e këtyre organizatave dhe nëse përkthehet drejt për drejt, ajo çfarë kemi arritur në këto vite me 47 milion, mund të themi se janë 12 vjet investime kapitale komunale. Komunën e Gjakovës e kemi trashëguar me një buxhet prej 90 milion eurove, në cilat 4 milion kanë qenë investime në infrastrukturë ose investime kapitale, prej cilave kemi arritur që sot të kemi një buxhet afërsisht gati 22 milion euro, me rritje të theksuar të investimeve strategjike dhe investimeve kapitale, por që ka gjithashtu është shumë e rëndësishme që kemi ngrit një standard në aspektin e transparencës, luftës ndaj korrupsionit, në heqjen e gjitha atyre dukurive, si dhe në stabilitet financiar. Komunën e kam trashëguar me një borxh prej 6 milion eurove, borxh shumë i rëndë, me 20 milion euro kontrata të nënshkruara pa mbulesë, të cilat kry kontrata dhe u kry borxhi. Gjitha borxhi ka arrit në shumën, domethënë raporti financiar i muajit shtator ka sjell domethënë që është prezantuar është borxhi aktualisht në muajin shtator është 700.000 euro, domethënë prej 5 milionë 700.000, kemi vetëm 700.000, po natyrisht nënkuptohet kur ka projekte në vazhdimsi, do të ketë edhe borxhe varësisht prej punëve ose prej progresit punëve, por nuk ka paregullsi ose nuk ka borxhe të pa planifikuara, domethënë situata është shumë më e qartë. Gjithashtu një problem që ka ndodhur në komunë në vazhdimsi deri në ardhjen time në krye të komunës kanë qenë se kategoritë buxhetore kanë qenë të generalizuara, domethënë ka qenë një kategori shtrimi i rrugëve me asfalt në qytetin e Gjakovës ose në fshatra, shtrimi i trotuareve me kubza, pa pasur emra specifik të rrugëve me specifika tjera, gjë e cila e ka sjellë që shumë të manipulohet me projektet infrastrukturës në periudhë fushatës. Ka specifika, ka pas për shkak? Jo, s'ka pas specifika, se për shembull për shkak të ndikimit politik, për shembull, kur ka ardhur procesi zgjedhor, kanë shkuar dhe kanë thënë që nëse ju na jepni votën ne ju shtrojmë rrugën dhe kanë mund të fillojnë ndërtimin e rrugëve, prap edhe ato i kanë qenë keq menaxhuar. Çka është ju po thoni që nuk keni shtruar asnjë rrugë me ngjafshëm kështu në kuptimin që absolutisht ne kemi pas një shpërndarje shumë të mirë të investimeve, për atë sa kemi pas mundësi natyrisht. Gjithmonë kërkesat janë më të ndaja se mundësitë, por unë e përmenda edhe më herët, jam shumë e lumtur që si kryetare e komunës në asnjë vizitë që kam bërë nuk kam shku të shtrojmë rrugë ose të promovojmë projekte në shkëmbim të votës. Ajo ka qenë një procedurë, në fakt edhe vetë prishja e koalicionit që është bërë me Partinë Demokratike është bërë mu për arsyet që kam pa që në vazhdimsi është përdor paraja publike për promovime politike shumë të ngushta. Dhe kjo ka qenë e papranueshme dhe ka qenë pas 3 vjetëve me mos. Po, është bën pas 3 vjetëve, po ka qenë para fushatës zgjedhore ku disa herë është tërheq vërejtja, drejtori i shërbimeve publike, janë bërë diskutime, ka pas 2 herë ndryshime në drejtori, domethënë
janë përcjell, po në fund ka ardhur ajo pika ku mund të themi se nuk sjell ndonjë vlerë të shuar. Sidoqoftë, mendoj që prap me një 4 vjeçar tjetër, se nëse flasim për një zhvillim strategjik dhe zhvillim të mirëfillt një komune, e dim gjithë se edhe sikur gjitha gjanat jenë në pikën 0-0, jo në minus, 4 vjeçë është pak. Prandaj duhet 8 vjeçar që të ketë vulën e përgjithshme të një vizioni që është filluar në fund të vitit 2013 dhe ka vazhduar me përpjekje dhe me përkushtim shumë të madh. Faleminderit. Zotin Çavushi, cili është plani i vetvendosis dhe juaj personalisht për të qeverisur Gjakovën? Mendoj që për çfarë do projekti qeverisës, siç është në rastin konkret fjala për Gjakovën, duhet ta shohim situatën në terren dhe realitetin në cilin përballen qytetarët e komunës Gjakovës. Ne mund të flasim për zhvillim ekonomik, po duhet të jemi sinqertë dhe të themi që zhvillimi ekonomik nuk do të varet asnjëherë në masë të madhe nga qeverisja komunale. Vitet e fundit e kanë dëshmuar këtë. Fushata e fundit ka qenë me premtime të shumta nga të gjithë aktorët që kanë marrë pjesë përveç lëvizjes vetvendosje, për shumë premtime të cilat nuk janë arritur, dhe kjo na kthen në një situatë ku ballafaqohemi me të vërtetën, e shohim se nevojat bazike nuk janë të plotësuara sa duhet në qytetin e Gjakovës. Nëse i merr vitet me radhë, të rinjt largohen nga qyteti i Gjakovës për shkak të mungesës së zhvillimit ekonomik. Mirë po, si janë shërbimet tjera publike të cilat janë obligim i qeverisjes komunale. Nuk janë as pak në nivelin e duhur. Ne kemi një model të cilin jo për retorik, po duhet ta them, e kemi Prishtinën, e kemi fituar Prishtinën pa premtime për zhvillim marramendës ekonomik dhe premtime tjera, mirë po kemi realizuar atë që kemi premtuar. Edhe në Gjakovë do të futemi me një program ku secila pikë është e realizueshme, ku secili qytetar që na dëgjon sonte dhe gjatë fushatës mund na mbajë për fjalën në fund të mandatit dhe do t'i realizojmë të gjitha ato pika. Janë elementare, por aq që janë mundësitë dhe aq duhet t'i themi nëse dëshirojmë të jemi të sinqertë me qytetarët dhe nëse garën e bëjmë në shërbim për të marrë një qeverisi në shërbim të qytetarëve. Këtu e kam fjalën në radhë parë për shëndetësinë. Shëndetësia ka hapësirë për përmirësime, shërbimet që i ofron sistemi i shëndetësisë primare në komunën e Gjakovës mund të jetë shumë më i avancuar se sa që është sot, pa ndonjë ndërhyrje të madhe nga qeveria qendrore ose nga dikush tjetër. Pra kam fjalën, një nga pikat që ne i propozojmë është vizitat rutinore që i ofrojnë mjekët e qendrave të mjekësisë familjare për nxënësit e komunës Gjakovës. Është tepër bazike, është tepër e rëndësishme si parandalim i sëmundjeve dhe problemeve shëndetësore. Tjetra është organizimi dhe krijimi i këndeve të leximit. Ne e dimë që gjendja në arsim nuk është mangë Gjakovën, nuk është Gjakova në gjendje më të mirë se sa pjesa tjetër e Republikës Kosovës. Këndet e leximit, aktivitetet e leximit është një avancim, një formë e nxitjes së arritjes së nxënësve. Mendojmë gjithashtu që ka nevojë për një barazi sociale në mes të nxënësve. Prindërit në Gjakovë në shumë shkolla paguajnë për një shujt për nxënësit e tyre, derisa ne mendojmë që kjo është e realizueshme dhe mund ta bëjmë si qeverisje komunale. Te shëndetësia, po kthehem prap, është e mundshme që në kuadër të qendrës kryesore për mjekësi familjare të ketë një dyfishim të autoambulancave të cilat duhet të jenë në shërbim të qytetarëve. Qendra e vaksinimit nuk ka një zgjidhje stabile ende. Është nisur, u përmend nga kryetaria, një ndërtimi i qendrës së re të kryesore të mjekësisë familjare, mirë po kjo do të merr të paktën 2 vite. Ne duhet të krijojmë sa më shpejt zgjidhje për problemet që kanë qytetarët. Te shërbimet publike, unë mendoj, duke përfshirë gjitha këtu, pa u ndalur te pikat e ndryshme të programit, mendoj që qytetarët kanë nevojë për një siguri nga një qeverisje që pretendon ta udhëheqë qytetin. Pra kanë nevojë që qeverisja komunale të jetë çdo ditë nga mëngjesi deri në fund të orarit në kontakt me qytetarët dhe t'i ofroj, t'i dëgjoj ata, t'i dëgjoj brengat e tyre, t'i dëgjoj nevojat e tyre dhe t'i ofroj shërbimet bazike. Qanë s'kanë qenë tani? Unë nuk mendoj që është e denjë dhe dinitetshme ndaj qytetarit nëse kemi ditë të tëra kur rrugët janë të mbushura me akull, të organizohen koncerte për shembull, siç ka ndodhur, përderisa shumë njerëz kanë thyer gjymtyrët në atë gjendje që ka qenë qyteti në të njëjtën kohë. Unë nuk mendoj që është e drejtë. Unë mendoj që ai që pretendon të qeverisë duhet të respektojë orarin e punës. Fakti që dikush mund të rrijë jashtë orarit të punës nuk mendoj që është
arsyetim për mos përmbajtje në orar të punës. Përveç kësaj që përmenda, duhet të nisen disa gjëra që nuk përmenden asnjëherë, po janë tepër bazike. E kam fjalën këtu për urbanizmin, e kam fjalën për rregullimin e pjesës historike të qytetit, e kam fjalën edhe për inspektoriatin, i cili në cilësi nuk ka pas asnjë ndryshim përgjatë gjithë periudhës së pas luftës. Inspektoriati duhet të jetë një organ që i trajton në mënyrë të barabartë qytetarët e cilës do komunë, këtë rast komunës Gjakovës. Planet rregulluese duhet rinovuar ose duhet rishiquar. E kemi e përmenda qendrën pjesën e vjetër të qytetit, për cilën është nisur një plan rregullues, e cilët tani më nuk janë si dokumente formale, nuk janë më të aplikueshme. Do thonë, ato të vjetrat duhen rinovuar dhe duhet filluar punë intensive, të cilën e parashohim në kuadër të këtij mandatit me hartën zonale dhe me një projekt i cili nuk është i kushtueshëm, por i cili do të merrej me organizimin e hapësirave publike në gjithë komunën e Gjakovës. Nuk mund të bëjmë plane parciale për shkak se e shohim ku kemi përfunduar në këtë formë, ku e kemi humbur absolutisht fizionominë e qytetit Gjakovës, si në qendrën historike ose në pjesën e vjetër, ashtu edhe në pjesën e re të qytetit. Përveç kësaj, mendojmë që në bujqësi është e kufizuar mundësia që të ndihmojmë shumë fermerët. Problemet janë kryesisht qendrore, mënyra se si ndahen subvencionet, cilat janë kriteret për subvencione, por mendojmë që edhe këtu mund të përmirësohet gjendja nëse i trajtojmë si janë ndarë deri më tash subvencionet, çfarë subvencione kanë qenë, cili ka qenë produkti që fermerët, fshatarët tonë që mirren me blegtori, me fusha ndryshme të bujqësisë, kanë nxjerrur si pasojë e këtyre subvencioneve. Ndërmarrjet e vola të mesme janë mbështetur, ne duam të rrisim dhe do të rrisim këtë mbështetje financiare për këto ndërmarrje, mirë po që është edhe më rëndësishme, do të sigurohemi që komisionet që i trajtojnë këto të jenë profesionale dhe të punojnë në mënyrë të drejtë, të trajtojnë në mënyrë të barabartë dhe natyrisht të preferohet ose të kenë një përparësi ato biznese të cilat janë prodhuese, dhe jo tregtare të tjerë. Faleminderit për këtë pjesën. Qaushi, vetëm një njoftim për gjithë shikuesit, edhe Ardian Gjini nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka qenë i ftuar, por nuk ka ardhur në debat. Do të thonë sa për korrektësi për qytetarët. Zoti Armeni, cili është plani i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe ju personalisht për qeverisjen e Gjakovës? Përshëndetje Mendu, përshëndetje edhe për shikuesit e Tribuna Channel. Unë do të filloj me atë që Lidhja Demokratike e Kosovës si pjesë e qeverisjes lokale po ashtu është përballuar me problemet dhe me kaosin e qeverisjes nga e kaluara dhe është sfidu bashkërisht me gjithë qeverinë që të punoj rreth përmirësimit të asaj situate e cila ka qenë shumë e vështirë. Impakti i Lidhjes Demokratike të Kosovës në këtë qeveri ka qenë pjesëmarrja me 2 drejtori dhe me zyrën me kryesuesin e Asamblesë Komunale, ku të arriturat e këtyre 2 drejtorive dhe të kësaj zyre të kryesuesit kanë kontribuar që situata përfundimisht shumë e keqe e cila ka ndodhur në komunën e Gjakovës të kthehet minimalisht në pikën 0 dhe të kemi një bazë të shëndosh që të avansojmë tutje dhe të ecim tutje në zhvillimin e komunës. Unë do të shkoj shumë shpeta në disa të arritura të këto të pjesëmarrjes së LDK-s në këtë qeveri. Do të filloj me zyrën e kryesuesit, me punën e zyrës së kryesuesit dhe kryesuesit të Asamblesë Komunale. Gjatë kësaj periudhe kemi pas miratimin e mbi 250 vendimeve në Asamblenë Komunale, miratimin e 30 rregullorëve, duke përfshirë edhe plotësimin e rregullorëve ekzistuese. Kemi pas regjistrimin e pronës komunale, përfundimin e procesit të emërtimit të rrugëve, krijimin e këshillave lokal dhe funksionalizimin e tyre, si dhe zhbllokimin e shumë situatave të vështira që ka kaluar kuvendi komunal në kuadër të marrjeve të vendimeve, ku njëri nga ato vendime të vështira ishte edhe ky i takimit fundit të Asamblesë Komunale rreth miratimit të buxhetit për vitin 2018, i cili tentohej të bllokohej nga Partia Demokratike e Kosovës, nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe nga Partia Shqiptare Demokristjane. Për fat edhe ky vendim u mor dhe faktikisht ne përmbyllëm misionin 4 vjeçar të punës së Asamblesë Komunale me një sukses të mirë. Drejtoria për Buxhet dhe Financa është
ka pas një performancë po ashtu të mirë, është dallu me disa aktivitetet cilat duhet përmendim, menaxhimi shumë i mirë paras publike duke ulur shpenzimet operative, trendi pozitiv i inkasimit të hyrave vetanake, trendi pozitiv në inkasimin e tatimit në pronë, nxjerrja rregullose interne financiare dhe normativi shpenzimeve operative në përdrejtori, hartimi dhe miratimi rregullor së re komunale mbi tarifat e ngarkesat. Marrja e grantit nga demosi po ashtu është kontribut edhe i pjesëmarrës edhe punës së Asamblesë Komunale, po edhe drejtorisë për buxhet dhe financa, të cilat përmes rritjes së inkasimit të tatimit në pronë dhe menaxhimit të financave komunale kanë mundësuar që demosi të shpallë komunën e Gjakovës fituese në këtë garën ku poentimi për zgjedhjen dhe selektimin e komunës, se cila është më mirë, është bazuar në një që është quajtur sistemi i granteve i bazuar në performancë, ku 42% menaxhimit financiar vlerësu si poentimi më i lartë, nëse kësaj ja bashkangjesim edhe pjesën e punës së përqindjes së akteve të kuvendit komunal të nxjerra nga kuvendi komunal që ka qenë diku rreth 16%, atëherë del që ka qenë një kontribut i çmuar i të këtyre dy përfaqësuesve të subjektit ton edhe në këtë përfitim që ka pas komuna nga demosi. Te drejtoria për bujqësi, pyllëtari dhe zhvillim rural, me të cilën unë kam qenë direkt i kyçën dhe kam qenë drejtori i kësaj drejtorie, duhet të ndalem më shumë për shkak se puna e kësaj drejtorie interferon edhe në shumë aktivitete tjera të komunës, ku për fat gjatë kësaj përvoje, gjatë këtij 4 vjeçari, kem pas mundësinë edhe që të ballafaqohemi edhe të identifikojmë edhe problemet, edhe sfidat me të cilat kemi kaluar si qeverisje, të cilat normalisht që do të na ndihmojnë që të përmirësohemi në të ardhmen. Do t'i ndaj dy aktivitete që janë shumë të rëndësishme, është pjesa menaxheriale për brenda drejtorisë. Kemi fillu punën në një drejtori ku kaosi ka qenë absolutisht, totalisht një kaos në menaxhimin e kësaj drejtorie, ku kemi pas ndamje të subvencioneve duke përzgjedhur operator ekonomik të cilët nuk kanë kalu fare nga procesi i prokurimit, kemi pas ndamje të subvencione pa ndonjë sistem, pa ndonjë rregullore të brendshme e cila ka definu procedurat e ndamjes, kemi pa raporte të cilat kanë qenë të dedikuar vetëm për militant politik, kemi pa ndamje të subvencioneve që janë bënë për kafene, kemi pa ndamje. Këto janë ndamje kohën e qeverisë së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, për shkak se ato dokumenta i kemi as aty, dhe e gjithë ky haos, nëse ka pas parabusia e keni dërguar diku ato apo veç? Po. I gjithë ky kaos, domethënë ka përfunduar nëpër gjykata, ato janë duke zhvillu procedurat rreth këtyre problemeve, të cilat janë probleme madhore të menaxhimit të drejtorisë për bujqësi. Ajo që ne kemi bë, që kemi filluar më një herë, kemi intervenuar në rregulloren interne komunale ku i kemi definuar gjanat sa i përket kritereve për përfitim të subvencioneve, kemi përgatit një strategji sektoriale vetëm për drejtorinë e bujqësisë për 4 vjet se ku dojmë të mrrim, kemi përcaktuar objektiva të qarta, aktivitete të qarta dhe kosto, për shkak se çdo aktivitet duhet harmonizohet me buxhetin cilin e kemi në disponim. Kemi kriju një sistem për ndarjen e subvencioneve, duke filluar nga ftesa publike e deri te raporti final. Po ashtu tek investimet kapitale, kemi kriju sisteme, sepse investimet kapitale në kuadër drejtorisë bujqësisë bëhet fjalë për ndërtimet kanaleve të ujitjes, ndërtimet të qendrave grumbulluese, ndërtime të pendave të cilat kërkojnë një procedurë, kërkojnë një sistem që duhet të ekziston. Tek subvencionet, me qenë se flitet mjaft, kemi bërë një revolucion total rreth asaj se si ka qenë dhe si jemi mundu që me mjetet tona, duke rrit vlerën e tyre gjithmonë mbi 60% në fund të vitit, kemi mundu që çdo sektor që është në funksion dhe është në perspektivë për komunën e Gjakovës, të mbështesim fermerët me subvencione gjithmonë duke respektuar ato rregullore që thash në fillim. Unë do të shkoj shumë shpejta në sektori premtarisë. Se i bone më shumë se gjithë të tjerë. Po. Pjesën tjetër. Sektori premtarisë vetëm shkurt sepse po presim edhe të tjerët. Okej, sektori premtarisë domethënë kemi arritur që të kultivojmë mbi 25 hektar me plantacione të reja, të mbështesim mbi 120 fermerë komplete të ndryshme. Nuk do të shkoj tash me qenë se do të kemi kohë prapë, po do të dalë të ajo që ka është më rëndësi në total.
kemi mbështet sektorin e bujqësisë në këtë qeverisje 4 vjeçare në vlerë për 1.500.000 euro, ku 650.000 euro kanë qenë subvencione, grante për fermert dhe 875.000 euro kanë qenë investime kapitale. E gjithë ky sukses, po du me dalë të ajo që përfundimisht dëshmon që Lidha Demokratike e Kosovës duhet të qeverisë me Komunën e Gjakovës, sepse ajo disponon me resurse humane, ka përvojën, dijen dhe përkushtimin që të punoj deri në fund të mandatit të saj. Faleminderit shumë, zotni Ermini. Alianca Kosova e Re e bën dushi. Cili është plani juaj i qeverisë? Faleminderit, mendoj, përshëndetje për juve për të gjithë shikuesit e televizionit tuaj. Unë këtu nga dy përfaqësuesit e qeverisë së kaluar nuk kuptova apo flasim për planin e ardhshëm apo për të kaluarën. Ish kryetaria na prezantoi shumë projekte të cilat kryesisht ishin infrastrukturore, ishin rrugë dhe shtigje të vrapimit. Drejtori na prezantoi për aktivitetet, punën, raportin e drejtorisë së bujqësisë. Shumë mirë. Nuk them që nuk duhet të ketë rrugë, shtigje, aktivitete, mirë po unë mendoj që kanë munguar aktivitetet dhe përkrahja në fushat dhe sektorët tjerë. Plani i qeverisë sime në 4 vjetorin e ardhshëm përfshin kryesore, përfshin këto fusha. Në fushën e arsimit duhet të vazhdohet dhe të rritet përmirësimi i infrastrukturës dhe pajisja e shkollave me mjete të konkretizimit në mënyrë që të rritet cilësia e arsimit, në mënyrë që të bëhet rritja e arsimit. Duhet të ketë trajnime për arsimtar dhe mësues, por trajnime adekuate të cilat për ata janë të nevojshme dhe jo vetëm të dërgohen në trajnime sa për ta përmbush numrin e trajnimeve. Në fushën e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, po ashtu kërkohet përmirësim i kushteve në shumë qendra të mjekësisë familjare, në qendra kryesore të mjekësisë familjare, e cila po ndërtohet e re, por qendra vjetër e mjekësisë familjare nuk është shumë funksionale dhe duhet të krijohen hapësira më miqësore për qytetarët, për pacientët të cilët vizitojnë qendrat e mjekësisë familjare. Ndërsa do të përpilojmë edhe planin e veprimit të preventivës së fëmijëve nga shkollat fillore, sepse mendojmë që rujtja e shëndetit duhet të fillojë nga klaset e para të shkollës fillore. Sa i përket mirëqenies sociale, mendojmë se duhet të rriten edhe do të rriten subvencionet për qendra për punë sociale në mënyrë që të mundsohet blerja e shërbimeve nga shoqatat të cilat merren me raste të ndryshme sociale, siç janë hendikosi apo shoqata tjera, të cilat shërbime nuk mund t'i ofrojë qendra për punë sociale, merret me ato raste. Pastaj duhet të krijohet një qendër apo një zyre për përkrahjen e personave të moshuar, sepse në Gjakov nuk ka shumë persona të moshuar të cilët jetojnë vetëm, por kanë nevojë për përkrahje, kjo përkrahje mund të ofrohet nga qendra për punë sociale dhe stafi apo punëtorët social duhet të përkrahen më shumë në mënyrë, domethënë nga ana financiare, në mënyrë që të ofrojnë dhe të kryejnë shërbimet e tyre edhe për ato pas orarit të punës. Në fushën e zhvillimit ekonomik dhe turizmit, ne do të përkrahim ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në mënyrë domethënë me mjete më të epër, në mënyrë më transparente se sa që është bërë tash, mirë po do të krijojmë edhe lehtësira për bizneset fillestare në suaza të sa lejon ligji për ato biznese. Do të thonë të lirohen nga obligimet, nga taksat të cilat i grumbullon komuna për një periudhë të caktuar në mënyrë që ata të fillojnë dhe të marrin veten dhe pastaj të mund të krijojnë të hyra në mënyrë që të paguajnë taksat dhe tatimet, sepse ka pas raste kur bizneset janë hap dhe pas 2-3 muajve janë mbyll për shkak se nuk kanë mujtë me përballu shpenzimet. Po flisim për shumë shërbime që do të bënja, nuk kemi pas njëra pikë tyre gjatë kësaj kohe? Nuk ka pas. Ka pas përkrahje të ndërmarrjeve të vogla të mesme, por ka pas shumë ankesa që nuk është bërë në mënyrë transparente, ka pas shumë ankesa që ato ndihma, ato domethënë mjete financiare që janë ndarë në mënyrë transparente, ka pas ankesa. Thjesht unë po them që duhet të rritet transparenca
duhet rritet transparenca, duhet rritet llogaridhënia, duhet rritet kontrolla e atyre të cilët përfitojnë e përfituesve. Tek bizneset fillestare, sa di unë, nuk ka pas përkrahje bizneset fillestare të cilët janë liruar nga këto taksat të cilat unë po i përmendi. Pastaj në fushën e bujqësisë do të përkrahim shoqatat apo kompanit të cilat merren me sektorin e bujqësisë duke i ofruar pronën publike në mënyrë që të zhvillojnë bizneset dhe të krijojmë mundësi, kushte për punësim më të madh. Në fushën e turizmit ka nevojë shumë për revitalizimin e qarshërisë madhe, revitalizimin e muzeve. Muzeet nuk janë përkrah, nuk janë renovu, nuk janë mirëmbajt me vite të tëra. Infrastruktura dhe mjedisi, kemi projekte konkrete për mbrojtje të mjedisit, kemi projekte për riciklimin e mbeturinave, inerte dhe atyre organike, të cilat po ashtu do të mund ato materiale që riciklohen do të mund të ripërdoren për më tutje për prodhime të njëjtat, të përdoren për prodhime tjera. Përkrahje më e madhe duhet i ofrohet sektorit të rinisë dhe sektorit të sportit. Është premtuar shumë për qendra rinore, Gjakova nuk ka qendër rinore. Që nga viti 2005 ka qenë një qendër rinore e cila është përkrahur nga një organizatë jo qeveritare. Më vonë qendra rinore ka shfrytzuar disa hapësira në Pallatin e Kulturës, por edhe nga aty është dëbuar, kështu që Gjakova nuk ka qendër rinore e mos flasim për qendrat rinore nëpër viset rurale. Sporti, unë dje isha në vizitova klubin futbollistik Vllaznimi, kishte shumë ankesa në premtimet që janë dhënë për përkrahje dhe nuk janë mbajtur. Prandaj duhet i kushtohet shumë kujdes klubit. Ne kemi një klub futbollistik Vllaznimi me të cilin mburret krejt Gjakova, e cila shikueshmëria e lojëve të Vllaznimit e rrit shikueshmërinë mesatare në shikueshmërisë në Kosovë, ndërsa ata para 2-3 ditë kanë bojkotuar ushtrimet për shkak të mungesës mjeteve financiare, për shkak të mungesës dhe përkrahjes që ju ka premtuar nga komuna. Do të vazhdojmë tutje me. Faleminderit, Zoti Ramadan Huti, Partia Demokratike e Kosovës. Cili është plani juaj qeverisë? Përshëndetje, me lejoni që fillimisht i përshëndes të gjithë ata që po na përcjellen përmes televizionit tuaj, veçanërisht me një respekt veçantë të gjithë qytetarët e komunës Gjakovës. Gjithsesi i përshëndes edhe kolegët e mi këtu dhe uroj që të kemi një fushat të qetë dhe të ndershme, sepse kjo më së shumti është në interes të qytetarit. Partia Demokratike sigurisht ka kontribuar që të ketë një klimë të tillë zgjedhore, pa mohuar edhe rolin e partive tjera. Patjetër që në komunën e Gjakovës duhet të ketë një konkurrencë të ideve, konkurrencë të planeve dhe programeve të cilat i përkasin partive tona. Unë si kandidat për kryetar të komunës së Gjakovës kam marrë përkrahje dhe mbështetje kudo në çdo vizitë apo takim që kam pasur deri më sot. Nga këto takime kam marrë kërkesat, idetë dhe propozimet e tyre, të cilat janë bërim për krijimin e platformës time për qeverisjen komunale. Programi im bazohet në 3 shtylla: qeverisje të mirë, zhvillim ekonomik dhe garanci për të ardhmë të sigurt. Dhe qeverisja e mirë kemi parapar, përmirësim të shërbimeve dhe ecjen me trendet më moderne, reformimi i administratës komunale, depolitizimi i administratës, luftimi i korrupsionit në secilin digaster që udhëhiqet nga ne, llogaridhënie dhe transparencë korrekte në menaxhimin e financave. Të zhvillimi ekonomik kemi parapar, jetësimi në zonës së lirë ekonomike, kujdes të jashtëzakonshëm do t'i kushtojmë krijimit të kushteve dhe mundësive të zhvillimit të hovshëm ekonomik përmes lehtësimit të procedurave për bizneset të reja. Kujdesi veçantë për ndërmarrës të rinj, sidomos për bizneset që udhëhiqen nga fermat në të gjitha fushat e ekonomisë. Përkrahje çdo vendi të ri të punës të hapur gjatë mandatit tonë, ringjallja e bizneseve në qarshitë e vogël, e cila është e dyta në Ballkan për nga masia dhe paraqet një vlerë të pakontestueshme kulturore dhe monumente me objekte të shumta, do të krijojmë lehtësia për ta duke ndihmuar kështu që edhe të ruhet tradita. Subvencionimin dhe ofrimin e ndihmës për bujkun përmes formave të ndryshme me mjete financiare, mjete pune, trajnim dhe ngritje të nivelit profesional të cilësisë së produkteve.
zgjerimi i hyrje dalëve në drejtim Gjakov-Pe, Gjakov-Prishtinë dhe Gjakov-Prizren, ndërtimi i qarkuar së brendshme dhe të jashtme, ndërtimi dhe rehabilitimi i rrugëve dytësore, ndërtimi i stadionit të ri përmes partneritetit publiko-privat. Te garancia për të ardhmë të sigurt, kemi parapar investimin në sektorin më të ndjeshëm dhe më të rëndësishëm të çdo vendi, siç janë kultura, rinia, sporti, turizmi, arsimi, shëndetësia, kategoritë e dalura nga lufta, familjet e dëshmorëve, invalid dhe veteran, personat me aftësitë kufizuar, të cilat nuk duhet të ndjehen veten të anashkaluar në shoqërinë tonë. Prioritet është ngritja e nivelit të arsimit duke angazhuar profesionistë dhe volontaritë të shuar vendas në përmbushje të këtij misioni që kemi përcaktuar vetes. Arsimi si prioritet dhe përmbushja e synimeve tona do të na ndihmojë që shumë e lehtë të arrijmë edhe tek prioritetet tjera sepse shohim si shumë të rëndësishme ndërgjegjësimin dhe vëdësimin e popullatës. Mirëmbajtja e lumenjve në Gjakov, lumit Krena, Lukasit dhe Renikut, implementimi dhe përshpejtimi i ndërtimit të implantit të ujrave të zeza, si dhe ndërtimi i kolektorit kryesor i cili do të zgjidhë çështjen e kanalizimit dhe do të eliminojë të gjitha shkarkimet e ujrave të zeza që derdhen në lumen. Vendosja e rendit dhe rregullit në sektorin e ndërtimtarisë, riorganizimi i trafikut urban, riorganizimi i sektorit të parkingjeve, mbështetja e komuniteteve fetare. Komuna e Gjakovës është bërgjin ndaj komuniteteve fetare dhe duke theksuar rolin e tyre të dobishëm në shoqërinë e komunës së Gjakovës, unë, si kryetar i jashtëm, do të angazhohem që të shtohet financimi i tyre nga buxheti i komunës dhe shtetit. Gjithashtu, do të kërkoj që shpërndarja të bëhet në mënyrë sa më të drejtë e të ndershme duke i ndarë fondet në mënyrë proporcionale në përputhje me përqindjen fetare të popullsisë në komunën tonë. Fuqizimi i gruas. Ne do të hartojmë politika të veçanta për siguruar lehtësira tatimore për bizneset private që punësojnë gra si dhe për ato biznese që themelohen e udhëhiqen nga gratë. Në subvencionet të dhëna nga komuna për parësitë e madhe do të kenë aplikantët që i përkasin gjinisë femërore. Do të ndërmarrim një program të ndërtimit të qerdhave, kudo që komuna do të investojë në arsim parashkollor, do të mësojë që shumë nëna të reja të kenë mundësi që ta çojnë fëmijën e qerdhët e të bëjnë një jetë më aktive në ekonomi dhe në shoqëri. Okej, faleminderit shumë për këtë pjesë të parë. Zotni Hoxha, cili është plani juaj qeverisës? Faleminderit, mirëmbrëma, ju përshëndes juve, gjithë shoqëruesit e televizionit tuaj. Mbjani fillimisht ta bëj një përmirësim gjatë prezantimit tim. Kam përfunduar dhe nivelin master në fushën e edukimit, që nga themelimi nisma për Kosovën në Gjakov jemi në aktivitetet përditshme dhe kemi bërë ngjizimin e terrenit. Kemi vretër shumë probleme me cilat ballafaqohen qytetarët e komunës së Gjakovës, po befasona sonte që po ndëgjoj që po shpalosin se çka ka ndodhur në komunën e Gjakovës, ndërsa në realitet qytetarët e komunës së Gjakovës përjetojnë një realitet më ndryshe, si në aspektin e infrastrukturës, si në shëndetësi, si në arsim. S'po pajtohen unë, po s'pajtohen as qytetarët e komunës së Gjakovës, sepse sot për sot ende i kemi 22 fshatra tregëskeqe që nuk kanë ujë të pijes, pra ballafaqohen me kushte elementare, ndërsa sa i përket të shëndetësia, nuk i kemi funksionale, nuk ka qendra të mjekësisë familjare dhe ambulanta që nuk janë funksionale tamam në shërbim që duhet mbas kritere, e cekë qendrën e mjekësisë familjare në fshatin Ponëshet, e cila përderisa nuk ka as ujë të pijes, dihet niveli i shërbimit që çfarë niveli mund të kryejnë, ndërsa sa i përket sistemit të arsimit në komunën e Gjakovës nuk është në gjendje të mirë, ka probleme të shumta, duke filluar te politizimi gjatë punësimit, për cilën edhe kemi edhe fakte të raste të ndryshme, do t'i përmendim gjatë debatit, po që shqetësuese që është kemi që nga viti 2010 premtohet shkolla në fshatin Ponëshet dhe shkolla kanë premtuar të gjitha partitë që kanë qeverisë me Gjakovën, që sonte kemi prezent dhe ata që se kemi prezent, po që e kanë pasur mundësinë dhe kanë qenë edhe në nivelin qendror. E kam vizituar shkollën personalisht dhe jam i shqetësuar shumë se në çfarë niveli mësojnë nxënësit në atë shkollë. Jam i bindur se të gjithë kandidatë, sikur të kishin fëmijët e tyre në atë shkollë, nuk e kishin lënë atë shkollë në atë nivel. Prandaj këtu kërkohet një planifikim i mirëfill.
Nisma për Kosovën e kemi bërë identifikimin e gjithë dhe jemi ardhur në përfundim se programin për 4 vite të ardhshme që do të qeverisim me komunën e Gjakovës do të jetë një program i realizueshëm, do të jetë një program i drejt për drejt dhe nuk do të jetë program vetëm për fushat elektorale dhe mbas fushatës elektorale të mos vizitohen ata banor me cilë ballafaqohen me probleme të shumta. Okej, faleminderit shumë për këtë pjesë të parë. Po, tash i hapi debatin, vetëm disa gjithë debatojnë për atë çfarë. Unë vetë vetëm shkurtimisht që mandej natyrisht që mund të diskutojmë vetëm sa i përket disa diskutimeve që u trajtuan. U fol edhe për folje disa herë përsëritet që vizitat sistematike në, domethënë, të qendrave një në shkolla. 3 vitet e fundit zhvillohen vizitat sistematike, domethënë në secilën prej shkollave ekziston regjistri i cili mbahet i vizitave sistematike për klasët para dhe të nënta, domethënë për klasës parë deri në klasën e nëntë. Sa i përket autoambulancës, për herë të parë është planifikuar që vitin 2018 në buxhetin i cili ka kaluar në asamble 60.000 euro për blerjen e autoambulancës së re. Është hera e parë prej vitit 1999 që është e paraparë një autoambulancë e re dhe deri më tash krejt që domethënë kanë qenë në përdorim kanë qenë si donacion. Shtesë kësaj një donacion edhe i kemi marrë për automjetin për mbajtjen e pacientëve që janë me dializë. Në shujtat në shkolla ka qenë një sistemi mahershëm komunën e Gjakovës, domethënë që është organizuar. Ne nuk e konsiderojmë që domethënë vetëm formalisht bëhet organizimi apo shpërndarja e shujtave në shkolla. Me planin ton tash është paraparë që në shkollat, fillimisht në shkollat në komunën e Gjakovës, cilat ekzistojnë kushtet infrastrukturës për brenda, të organizohen kuzhinat apo kafeteritë shkollore, që natyrisht janë në menaxhimin e shkollave, që do t'i ofrojnë ushqim brenda standardit të pranuar dhe brenda cilësisë së mirëfillt për nxënësit e klasëve prej klasës së parë deri në klasën e 9. Sa i përket urbanizmit, në fakt po përmendet prap, po e them që disa herë, dhe plani qashis, ne kemi në finalizim, domethënë ka qenë diskutim publik 1 muaj, ma herët, ishte në periudhën sa unë isha ende në zgjedhje, kam filluar përgatitjet prej vitit kaluar për planin regulativ të qashisë së madhe, sipas gjitha kritereve me gjithë anëtarët përgjegjës duke filluar nga banorët, duke filluar nga shfrytëzuesit e lokaleve, gjithashtu edhe përfaqësues të Institutit të Mbrojtjeve të Monumenteve Historike, dhe tash bashkarisht me planin e mobilitetit që parasheh shtesë kësaj në unazën e jashtme të qashisë, të organizohet qarkullimi i automjeteve asisoj që të lirohet pjesa e brendshme e qashisë, domethënë planin e mobilitetit e kemi në bashkëpunim me qeverinë zvistrane projektin Demos, përfitues të cilit kemi qenë për 3 vite radhazi dhe fitues gjithashtu absolut të gjitha shpërblimeve nga ky program projekti Demos. Dhe ky plan, domethënë, është në fazën përfundimtare, asambleja ka pas takimin e fundit, nënkuptohet që në takimin e parë të asamblesë së konstituar pas zgjedhjeve të 22 dhjetorit do të jetë edhe ky plan. Sa i përket mjeteve konkrete dhe intervenimeve në shkolla, gjatë gjithë kësaj kohe janë bërë sipas prioritizimit bashkë me këshillat shkollore. Deri më tash janë ndërtuar në komunën e Gjakovës 14 terene sportive, 2 kabinete, shtesë, domethënë në shkollat aktuale të cilat sot ekzistojnë, përderisa trajnimet si pjesë e kurikulave nuk organizohen vetëm nga komuna, organizohen edhe nga mashti. Mu po mbefasojnë kandidatët që nuk i kanë të qarta obligimet apo përgjegjësitë e pushtetit lokal me pushtetin qendror. Kur thuhet do të rriten përkrahja për punëtorët social, ka deficit theksuar ose ka mungesë të informacioneve se kush e bën planifikimin dhe sa lejohen mjete shtesë paguhen për shërbim civil. Në këtë rast punëtorët e qendrës për punë sociale. Kur flitet për shërbime shtesë, më lejoni t'ju rikujtoj të gjithëve që në komunën e Gjakovës në këtë periudhë. Po pajtohesh me asnjërin prej vrejtjeve që ai bën. Jo, ju japi argumente shtesë dhe ju tregoj. Sa i përket komunës së Gjakovës dhe mbështetjes së qendrës për punë sociale, ne kemi pas një bashkëpunim të drejtë për drejtë, në veçanti përmes kësaj qendre kemi ndihmuar 8 familje që janë familje mbajtëse për fëmijë, domethënë familje kujdestare. Ne nuk kemi jetimore, që është një koncept i ri edhe më modern, që shkojnë në familje kujdestare fëmijët, qoftë të braktisur, qoftë që kanë domethënë probleme të ndryshme për brenda familjeve që miren nga punëtorët social. Gjithashtu, komuna e Gjakovës drejt për drejt ka subvencionuar shtëpinë e sigurt, shtëpi kjo e cila miret me trajtimin e rasteve të dhunës në familje dhe grave aty. Përveç faktit të subvencionimit të drejt për drejt, ne gjithashtu edhe ju kemi ofruar edhe mjete për fuqizim ekonomik. Tjetër u përmenden këtu muzet. Mu me të vërtetë më vjen shumë keq them se ka kalu pa
pa u vrejt një element. Kur e kem marrë komunën e Gjakovës, kemi pas vetëm një muze etnologjik, ndërsa sot në komunën e Gjakovës janë 3 muze. Është liru Muzeu Historisë, që ka qenë, në të ka qenë Arkiva Kosovës, është ka qenë insistimimi në agjencionin e arkives tu në Prishtinë që të lirohet për shkak se është shtëpia më e vjetër në Gjakovë, është inauguru para 2 viteve, është liru Muzeu i Muzikës, i cili ka qenë në shfrytëzim të një kafiterie dhe ka fillu funksionalizimi, domethënë me mbledhjen e pajisjeve tjera, është bën ndriçimi dhe rregullimi i muzeve, janë domethënë në listën e muzeve. Gjakovën, domethënë, tashmë e karakterizojnë 3 muze. Sa i përket shoqatave, në rastin e Hendikosit, në Gjakovë, për 1 muaj do të përfundohet qendra për persona me aftësi të veçanta Hendikosi. Ky është projekt, në fakt, edhe këto projekte mbi gjitha që ka është e rëndësishme, vetëm ta përmbylli driton, kjo është... Prish ma shkurt, mos tani jo, po përsëritem, po vetëm tregoj që nëse flasim për plane, është obligimi pushtetit... Sa për hir të informimit të drejtë, vizitat sistematike janë ndërprerë dhe kjo është informacion nga qendra kryesore e mjekësisë familjare. Kur janë ndërprerë? Pse janë ndërprerë? Ka një vit që nuk janë mbajtur. S'është e vërtetë. Me një shëshor janë ndërprerë 2017. Kur thuni 3 vite duhet të verifikoni informacionet e juaja. Autoambulanca është në plan, është e vërtetë në projekt buxhetin për 3 vitet e ardhshme. Ajo që është e vërtetë, autoambulanca aktuale është gati jo funksionale, është në gjendje shumë të rëndë. Kështu që duhet 2 faktikisht për të qenë funksionale si shërbim. Shkollat me kuzhina, unë mendoj që zonja Kusari Lila duhet të arsyetoj nëse e ka analizuar këtë, nëse është e arritshme, se kjo tingëllon shumë mirë shkollat me kuzhina, me ushqim cilësor, mirë pa mundet me çfarë plani komuna mund të ambuloj këtë shërbim. Unë nuk e di nëse e ka menduar me herët, nëse është realizueshme, jemi të gjithë për këtë, nuk ka asnjë. Plani regulativ, e thash me herët, e përmendi prapë zonja Kusari Lila, nuk është dokument valid më në Republikën e Kosovës. Pra, në kuptimin që nuk mund të bëhen plane të reja regulative. Tani janë hartat zonale që janë të detajuara, në cilat punohet dhe janë zëvendësimi, do të thonë këto janë plane, janë dokumente të tejkaluara. Kjo është planet regulative. Kjo është e keqe që është investuar në diçka që nuk është më valide. Ajo që duhet dhe që ne kemi propozuar në programin tonë qeverisës, është një projektim që ka të bëjë me konservimin e zonës e pjesës historike të qytetit. Vetëm një studim i tillë, urbanistat e dinë këtë gjë më së miri, mund të analizoj edhe aspektet tjera të shfrytëzimit të hapësirave publike në kuadër të qendrës historike, siç janë edhe veprimtaritë zejtare ose bizneset e ndryshme. Pra, kjo është një investim i kotë, i gabuar që ka ndodhur në lidhje me planin regulativ. U përmenden... Jo. Është në fakt, ne kemi edhe njësinë e menaxhimit qashis. Nuk e përfundova, lutem. Po jo, dhe ti më ndërpreve mu kështu sa që duke vuar, kështu që tash po... I kalova ato ankesat që kishin... Jo, ankesat s'është si kom kalu, ka një listë gjatë ankesave. U përmenden që laboratorët janë shtuar në bashkëpunim me këshillat drejtuese të shkollave, gjithë që mirën me arsim në komunën e Gjakovës e din në diskutim, edhe më keq, s'ka rëndësi, këshillat drejtuese nuk janë funksionale në shumicën e shkollave të komunës Gjakovës. Nuk di me kanë është diskutuar, por kjo është një problem i madh në mënyrën se si funksionojnë shkollat sot, pra ku këshillat nuk janë funksionale për shkak se nuk janë etabluar siç duhet me pjesëmarrjen e këshillit të nxënësve, këshillit të prindve. Unë mendoj që nëse flasim hipotetikisht, është mirë që edhe të prezantohen fakte dhe shifra, veç fakte. Sa i përket prezantimit... Nëse mund të demantoni atë në rregull. Po flasim për organe dhe organizma të cilet natyrisht që përveç se kanë përfaqësimin e kuvendit komunal, gjithashtu kanë të bëjnë edhe me udhëheci të përbrenda shkollave. Sa i përket qashis, pajtohem plotësisht për në qashi nuk ka më të përcaktim të normave të reja të ndërtimit. Me hartën zonale, harta zonale është dokument strategjik për tërë komunën e Gjakovës dhe natyrisht në gjitha komunat në Kosovë, në cilën përcaktohen normat e ndërtimit dhe cilat i përcaktojnë kriteret të përgjithshme, cilat prap në detaje. Po natyrisht, për këtë ti tash po i plotson fjalët e mia. Pasi që s'është e mjaftueshme për zona historike, një plan detaj i zonës historike është ai i cili është kry dhe i cili është në fazën e fundit dhe i cili është përjashtim nga ajo se çfarë folëm ne sa i përket planit hartës zonale. E thash për pagesën shtesë të punëtorëve social. E pata fjalën për pagesën shtesë të kujdestarisë që kryejnë zyrtarët e shërbimit social, që është 150 euro në muaj, parafërsisht që ashtu që shko marrën informata, që janë diku 1.800 euro në vjet, e shërbyst këta punëtorë social të cilët
kryen shërbime pasorare të punës, nuk paguhen. Komuna e ka për obligim dhe e ka të lejuar pagesën jashtë orarit të punës. Tash, zoti Dushi, unë veç ju keni qenë pjesë, ndalun këtë pikë, ndalun këtë pikë. Ti ke qenë pjesë e kuvendit komunal. Ti ke qenë pjesë e kuvendit komunal si monitorus nga OSBE-ja. Dhe ke qenë pjesë e gjitha takimeve dhe aktiviteteve që janë bë. Dy vrejtjet tuja, sa i përket mungesës transparencës, në përgjithësi the ka mungesë transparencës, duhet rritet transparenca. Duhet rritet transparenca. Si komuna 4 vite që kemi qenë komuna e parë në Kosovë për transparencë. Unë i kom kontrolu, i kom hulumtu, i kom shërtu edhe njëherë dokumente. Raportet e mija 3 herë keni qenë ju, njëherë ka qenë Peja. Jo, absolut, për cilin raport po flet. Jo, raportet e mija që kom raportu une. Raportet e tuja tjetër sen. Unë nuk mu i më rëqit raporte në qëse nuk është ashtu. Po tregoj për raportet organizatave une që kom raportu so herët për Gjakovën, që po kthejnë edhe të kjo. I kom thonë edhe njëherë, po thonë prapë, komuna më transparente në mesin e 6 komunave. Jo, absolutisht. 6 komunave. Vlerësimet janë të kategorive të ndryshme kanë qenë. Po të kategorive të ndryshme, por në mesin e 6 komunave. As komunat e Dugagjinit nuk kanë qenë kretë në këtë mostrën e përfaqësimit dhe vlerësimit të transparencës. Sa i përket rritjes së transparencës, unë e kam metodën me 5 kategori dhe 8 kritere, të cilën ti ke zhvilluar një metodë tënde. Ti ke zhvilluar një metodë tënde. Po, unë kam zhvilluar një metodë timen. A është metoda jote që ke raportu gabimisht për komunën e Gjakovës, kur ke paraqit gabimisht informacione për gëzimin e shtëpive sërbe në OSBE që u bë alarmi edhe dul që ka qenë informacioni gabuar i raportit? Jo, nuk është e vërtet. Jo, nuk është e vërtet, mos ma shpef tuta. Ja, kjo është shpifje. Kujtohet intervenimi i përfaqësuesës ruse të Unmikut që ka në zyrën time. Kjo është shpifje, unë nuk kom punu për Unmikun, unë kom punu për OSBE-n. Unmiku i ka përfaqësuar. OSBE-a në atë kohë nuk ka pas femër, po ka pas drejtorin mashkull. Unmikut ka ardhur sipas raportimit që keni përcjellë. Mele. Edhe unë raportin që kom bë prej bordit drejtorëve, kur është marrë vendimi prej inspektoratit, normalisht që kom raportu, shka u diskutu në bordin e drejtorëve. Gabimisht. Nuk është gabimisht. Gabimisht ka qenë se informata ka qenë verifikume. Me qenë se unë kom raportu... Bjera ka dalë, mësë mandra temen. Me qenë se unë kom raportu... Gabimisht? Jo gabimisht, sakt, ata e në ardhe dhe kanë po, edhe kanë fotografu gjendjen edhe kanë thonë në regull. Pas ka qenë informata gabume. Shka ka raportu unë miku, unë nuk e di. Sa e përket muzeve, unë nuk fola për 17 vitet e kalume të punës ime, se muj me folë sot dush, po sa e përket muzeve, informata prej atyne personave prej zyrtarve, unë i ku marrë, nuk ju sepse unë nuk kom... Edhe në muze, jo, informata që muzeu nuk është ly që 35 vjetë, nuk jenë ly drujt e muzeut historik. A jenë marrë artefaktet e muzeut etnografik, jenë qurë muzeun historik për mu hapë muzeu historik edhe jenë atje. Këtu janë artefaktet të lidhës për zërinit që jenë kohë në muzeun historik. Cilat që jenë ly anë muzeun historik? Nuk është ly muzeu etnografik, muzeu historik është ly sa për mu hapë, edhe është zyrja... Muzeu historik është është zyrja turizmit aty. Du t'jemi përgjeshëm, është edhe një gjë që u përmend, muzeu i muzikës, ka ditë të tëra, që ai muzeu është i vandalizuar, është i thyrë, instrumentet janë vjetë, një pjesë për Muzeu i muzikës nuk është hapëq. Muzeu i muzikës. Fare. Dhe nuk ka asnjë reagim, po them... Edhe muzeun historik është bo veç inaugurimin, falë. Mund t'jenë 5-6 ditë që ai objekt është i thyrë, është i vandalizuar. Paktën. Këto ditë, sot është në gjendje të tillë. Okej, sot është nëse është i vandalizuar i thym, duhet me këtë raport policisë në raport me vandalizmin. Familjarë që kanë instrumentet aty, që pasardhës të muzikantëve të njohur të komunës Gjakovës, janë të tepër të indinjuar, nuk ka ende asnjë reagim. Indinjatën ku e kanë shprehë tek ju, tek televizja partia politike apo? Jo, është e rëndësishme, vetëm ta përfundoj. Është e rëndësishme që ju nuk e keni informacionin. Edhe mburreni me një muze i cili aktualisht është i vandalizuar. Ne absolutisht nuk mburrem me asnjë vandalizim, nëse ka vandalizim. Jo me vandalizim, me muzeun, me gjendjen e muzikës. Natyrisht mburremi që ne kemi arritur ta krijojmë një institucion. Tash natyrisht janë elementet sigurisë që ndodhin. Sa i përket njoftimit të OSBE-s, vetë edhe një herë ta sqarojmë. Ju e dini që akuzën që e kanë bërë personat aty i kanë pru fotografitë. Qëfar fotografi kanë pru, për mi dëshmu që qëfar shtëpia në kanë prish. Unë i kom tregu që
këto shtëpia nuk kanë qenë në këtë gjendje, po kanë qenë gjendje çfarë ju i keni fotografu edhe inspekcioni, inspektorati më ka dhënë, po, kështu që nuk mundesh më akuzu që unë kom bërë raporte, jo, jam sa ki bërë raporte të trajshme. Duhesh më kërku falje, sa ki bërë raporte të gabueshme. Nuk janë raporte të gabueshme. Unë raportoj, kom raportu në formë gazetareske. Këto ka vendosur bordi drejtorëve kaq. Bashkë mundalim bisedën e kryetarës ta për shkak të performancës dobta kemi prish marrëveshjen koalicion me PDK-n. Unë nuk e di çfarë performance dopt kanë qenë drejtorët e PDK-s. Këtë rast edhe Shkumbimi, edhe mentori, edhe Diana Çakaxhiu, punën që e kanë bërë në mënyrën më të mirë të mundshme e kanë bërë. Edhe meritat që i kemi marrë për shumë projekte është puna dhe angazhimi i drejtorit shërbimeve publike. Po pse stuti se ka qenë pyetje 3 muaj ose 4 muaj para zgjedhjeve të lira dhe kjo ka qenë arsye që pse ti ke prish marrëveshje. Zoti nën kryetar, një pyetje për ju shumë e thjeshtë. Një pyetje për ju shumë e thjeshtë. Sa i përket performancës shumë të mirë drejtorave që i përmende, a nuk e ndëgjove deri tash kritika që janë për drejtorinë e inspektoriatit? Vetëm pak. A është drejtori i shërbimeve publike e ka përdor drejtorinë e shërbimeve publike për me dalë edhe me kërku vota për Partinë Demokratike, ma konkretisht për zotin Hajdar Beqa për deputet. Partia Demokratike e Kosovës ka qenë shumë korrekte me juve. Partia Demokratike e Kosovës çdo punë që ka marrë me seriozitetin më të mirë dhe ka kryer me seriozitetin më të madh. Kjo është fushati, mundesh mi Jo, nuk ka fushat, jo nuk ka fushat. Ka tregu për Partinë Demokratike, s'kemi nevojë me unë po ta them në realitet. Mimoza po ta them realitetin. Realiteti është që ky, se ty nuk ka konvenu unë me jetë si ushtrues detyre kryetarit komunës për 3-4 muaj ditë, që dashme që të njëri tonë aty dhe e ke ndërprej marrëveshjen. Sa herë je penguti zotin nën kryetar me ushtru detyrën tonë nën kryetari gjatë ushtrimit detyrës tonë sa kam qenë kryetare. Sa herë keni refuzuar ju me marr pjesë në organizime në emër timin kur kam thonë nën kryetar a shkoni delegu, jo kryetare në shkoj. Jo, lidhur me këtë lutna kjo nuk është e vërtetë. Fal çort, një pyetje të më thonë. A është e vërtetë që tani po thuan Gjakov që ju keni një marrëveshje me AK-n për të bërë bashkë ose votat për të bashkuar? Edhe dy një çështje tjetër e cila po thuhet për ju personalisht që përfaqësoni vetëm fshatarët, jo edhe qytetarët e Gjakovës. Unë realisht jam një qytetar i komunës Gjakovës, vjen nga një region shumë fesnik, nga një region që kanë tregu vlera, ka kulturë dhe edukat, vjen nga Hasi, po jam qytetar i komunës Gjakovës. Unë marrëveshjen e vetme që mund ta bëj janë vetëm qytetarët e komunës Gjakovës dhe kërkush tjetër. Okej, faleminderit shumë. Nisma kishte një reagim, lutem drejton. Shkurt. Flet për nga zonja deputete u flet për kuzhinat në shkolla. Kjo reflekton mirë. Para qytetarëve reflekton mirë. Por në sot për sot e kemi një gjendje më ndryshe. E kemi shkollën në fshatin Doblibare, ku nga klasa e parë deri në klasën e 4, të gjithë nxënësat, mungesë numrit nxënësave, një mësimdhënës ju jep mësim. Pra më mirë planifikohet dhe ta bëjmë një zgjidhje. Po, një mësimdhënës nga klasa e parë deri në klasën e 4, mungesë nxënësave ju jep mësim. Ai bën krejt bashkë ta nxënësa? Krejt bashkë. Tash planifikohet çfarë nxënësi i klasës parë bashkë me nxënësin e klasës 4. Nxënësi i klasës parë, i dytë, së tretë, së katërës, të gjithë pojnë mësim bashkarisht dhe një mësimdhënës ju jep mësim. Prandaj më mirë është që ta bëjmë ta pikërisht katër klasë për menjëherë. Po më mirë ta bëjmë zgjidhjen, ta afrojmë zgjidhjen konkrete dhe nisma ka planifikuar që ata nxënësat sigurohet transporti dhe ta mbajmë mësimin në një shkollë tjetër. Tjetra vetëm ta mendoj. I nderuar. U flet për shkarkimin e drejtorëve e zyrtarëve të PDK-s. Dy veprime kanë ndodhur mira. Veprimi i parë, ndërheqja e zonjës deputete nga pozita e kryetares komunës, sepse ka kuptuar para kohës që nuk mundet me vazhdu matutje me sukseset, dhe veprimi i dytë që i ka shkarkuar të PDK-s komplet se bashkë fajtor kjo që janë Partia Demokratike dhe Lidhja Demokratike për Gjakovën bashkë me kryetarin që kanë qeverisë 4 vite. Prandaj tash këtu shkojmë me shohim duke akuzuar njëri tjetrin. Hiqme se akuzani se vendime botë mira keni marrë edhe me kohë keni marrë tash qytetarët e komunës së Gjakovës se kanë mundësinë për me zgjedh struktura tjera për me qeverisë me komunën e Gjakovës. Fal, lutem se veç e kam LDK një përgjigje të shkurtër kthej. Fal, lutem. Spori ne jemi që të ofrojmë një ofertë për qytetarët e komunës Gjakovës për qeverisjen lokale. Hapa debatin dhe nuk ju mati kohën asnjërit. Gjë elementare që ne gjithë duhet ta dimë është se ne gjithë duhet të punojmë për brenda kornizave të ligjit të qeverisë lokale. Nuk kemi nevojë të dalim jashtë kornizave, të jemi për brenda atyre. Këto debatet personale, këto mund me vazhdu. U fol shumë për planet rregulluese, u fol shumë për hartat zonale.
Sipas ligjit të qeverisë lokale, komunat e kanë për obligim pari ta përgatisin planin zhvillimor komunal. Nga plani zhvillimor komunal derivojnë gjitha këto tjerat. Kur këtë e kemi të qartë, atëherë kemi të qartë edhe zonat urbane, edhe zonat rurale, edhe zonat biznes. Çdo gjë është e qartë në momentin kur kemi planin zhvillimor. Lidhja Demokratike e Kosovës punën e parë që do ta bëjë në qeverisën e ardhshme është që ta përgatisë planin zhvillimor komunal. Sepse nga ky plan atëherë kemi të qartë zhvillimin e komunës edhe rrugën se ku përdojmë me çu komunën. Po dalë te pjesë ku sepse dole prej temës në temë dhe u folën shumë gjana. Te shëndetësia. Po flitet shumë për cilësinë e shërbimeve, për punën e qendrave, për kushtet aty që gjenden, për kushtet higjienike dhe për gjitha ato. Duhet bëhet një auditim klinik i qendrës kryesore mjekësisë familjare, qendrave mjekësisë familjare dhe ambulancë. Po pse s'u keni bërë sot? Qeverisi e keni qenë. Kjo është vlerësim. Unë në hapje, sepse ma ndërpret, sepse nuk patëm kohë, unë u mundova që të tregoj performancën e Lidhjes Demokratike të Kosovës në ndërprerjen e asaj të keqe të madhe që ka qenë komuna dhe ardhen në një situatë zero ku thash që Gjakova nuk e meriton me qenë në pozitën zero, po duhet të jetë përpara. Nuk është gjithçka, sepse edhe kolegët e opozitës kujtuan që na po folim gjithçka që ka qenë mirë, po thash defektet, ato problemet cilat i kemi pa, normalisht që jemi të gatshëm që të intervenojmë dhe të shtojmë tutje. Cilat janë defektet apo sfidat me cilat u përballu qeverisja e kaluar dhe cilat secili nga ne entarmë duhet ta ketë si objektiv që të intervenohet në ato. Është trekantshi, është një trekantsh i cili e determinon cilësinë e projekteve, cilësinë e punëve në teren. Është trekantshi projekte cilësore, zyre prokurimit dhe monitorimi projekteve. Në të tri këto hallka, komuna i ka mekanizmat e vetë, mirë po duhet rritet, vlera duhet rritet. Po më intereson me ditë sa vite LDK ka udhëheq Gjakovën. Sa vite LDK ka udhëheq Gjakovën edhe çka ka bëu për çato vitet? Unë nuk jam unë po asnjëri nga ne, vetëm t'jap këtë përgjigje dhe vazhdojmë tutje. Unë po asnjëri nga ne nuk kemi këtu që ta mbrojmë një diçka të keqe. Një diçka e keqe nëse ka ndodhur, duhet ta luftojmë, duhet ta përmirësojmë. Asësi nuk jam që diçka nëse ka ndodhur keqe ta mbrojmë. Duhet një dhënë edhe një sqarim poshtë. Sa i përket shkollës ndërkombëtare, ne në krejt komunën e Gjakovës e kemi problemin e zvogëlimit numrit nxënësve. Në shkollën ndërkombëtare janë klasë të kombinuara që është praktik sipas Ministrisë së Arsimit që ndodh për arsye, po tregoj për arsye se prindrit refuzojnë që fëmijët e tyre të transportohen në shkolla tjera si këmbguli e tyre që ta ruajnë shkollën. Mundesh me pyet, ju kisha lutur nëse i përcjellni këto informata prej terrenit në para ekraneve televizive, të paktën tregojeni krejt storjen. Storia është që nxënësit dhe prindrit, ata që kanë mbetë në shkollën ndërkombëtare, refuzojnë të jenë të shpërndarë në shkolla tjera ku janë klasë të plota, nëpër vite të plota, për arsye se duan ta ruajnë shkollën. Shumë pa kuptim thosh ka. Është praktik, mendoj, pyeti, është praktik klasë të kombinuara që ndodhin në të gjitha komunat e Kosovës. Si e para, si e dyta për shkollën Ponoshet, se u përmend, mas jemi tek infrastruktura shkollore. Shkollën Ponoshet kemi punu me 2 vite radhazi që të sigurojmë fondin për shkollën. E kemi siguru vitin e kaluar, vitin 2016, shumë mirë din, nëse ke qenë terren siç po thu që ke qenë. Është diskutuar, nuk është pranu plani që është ofruar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Për arsye se ka qenë një plan arkitektonik, domethënë i shkollës, i cili ka qenë plan që është ofruar nga Ministria dhe Ministria nuk ka pranuar që të ndryshohet plani. Arsyeja është se sipas atij plani edhe përgatiten kushtet, kriteret e tenderit për kompaninë që do ta ndërtojë. Kemi ofruar asistencë nga komuna që të shtojmë financimin në mënyrë që të shtohen anekset. Mos pajtueshmëria kryesore ka qenë me nivelimin. Domethënë nuk është pranuar shkolla 1 kaqe, ka ndarë shkollë 2 kaqe. Jemi dakordu, mendoj se duhet të sqarohemi deri në fund. Jemi dakordu që në mënyrë që ta mbajmë investimin në komunën e Gjakovës, që ato mjetet të transferohen në shkollën Korenic, në cilën veç edhe ka filluar ndërtimi siç e dini i shkollës. Sa i përket politizimit vazhdueshëm, unë mendoj që zoti Fazli e nis prej faktit ose prej shembullit personal. Insistimet e tuja që motrës ujë personalisht i plotësohen fondi orëve dhe kur s'është arrit ajo tash fundi, kemi bërë edhe komunikat publike kundër këshilltarit tim edhe meje, tregojnë atë. Janë mesazhet kur ki dërgu ti porosin që unë bisedova me Alin dhe a im premtoj ose me ati, në fakt jo më premtoj, po ja kom përcjell mesazhin për plotësim fondit orëve. Nëse është politizim i arsimit që nuk i rregullohet fondi orëve motrës ujë, atëherë thuje publikisht. Është mirë që storia të shkojë deri në fund. Jo kemi politizim të arsimit në shkollë. Dhe shkurt si çështjen e katër klasa me një klasë. Unë po tregoj që klasë e përziera janë pjesë cilat ndodhin në shkolla ku ka probleme të drejtë për drejtë.
Sa i përket shkollës. Mundet me mimoza pa probleme amnin e mimoza. Se postet po ndrojnë, se mas 22 tetorit ndrën, po zita prap e mos do hapi. Lutem sepse Çaushit ja mora fjalën që dyja. Që vetëm ta përfundoj. Deputetet do t'jesh, sepse kryetar besoj që do t'jem unë. Të shkollat. Mira me besu, po. Po besojmë se qytetarët do ta kenë mundësinë. Po gjithsesi. Unë kam komunikuar me ata banorët të shkolla në obligore. Prind jenë shqetësuar me këtë rast. Prind jenë shqetësuar. A pranojnë prind me shku fëmijët në shkolla tjera? Po pranojnë se e kanë 3 kilometra në Cermian. Dhe mundet të obligaria Cermianina? Po mundet me shku aty për me mos i kru transporti dhe me shku me dhomësim. Po, sa i përket shkollës për në Shajcit, që se kanë pranuar projektin, është temë tjetër, u del jo, është mirë mu tregu se fondet janë siguruar nuk ka pranuar projektin. Ja vetëm pak, dojmë mënyrë të politizimi që përmend në rastin konkret. A e publikoj nesër mesazhin tu? Jo, lirisht. Ju zonja deputete, sikur mos kishin ndryj drejt për drejt në arsim. Unë personalisht. Ti personalisht. Gjithçka ka qenë centralizuar. Pse atër me pas nevojë unë me kërkusha më për plotësim të urdhë. Ti pas nevojë absolutisht. Ju zonja deputete që 6 vite mbotra ka qenë pranuar me orë plot 15 orë gjuhë shqipe. Dhe ju në këtë vete keni largu nga sistemi arsimit. Unë se kom largu, unë s'mirë në as me afrimin, as me largimin. Ju zonja deputete i keni vetëm ta përfundoj edhe çfarë mundsi. Çështjen e motrës se po thot personale ki. Jo, se kom personale, nuk e kom personale. Na e kemi edhe një rast ku 2 militant partijak, burrë dhe gruaj ka zgjedhur drejtorat shkollave. Çeku i kemi këtu me fakte, po. Pleurat Rudi, drejtori në shkollën Sekretari Regja dhe bashorta e tij zona Rudi. Burrë e gruaj, i ka zgjedhur drejtuar që janë militant partisë së saj. Jo, unë si e po. Qyre, në këtë nivel ka ardhur politizimi i arsimit në komunën e Gjakovës. Në këtë nivel ka ardhur. Personalizohen. Nuk e kem na diçka personale, nuk e kem personale. Jo, personale unë po. Sikur mes me pa ndryj drejt për drejt, sikur mes me pa ndryj drejt për drejt. Jo, dhe këta të PDK-s që s'kan lënë konkurs pa kontrollu. Atër nuk e po... Me të PDK-s mundet më marrë vesh si dush. Jo, me ndoj latë. Inspektorati e kritikove, inspektorati e kritikove, gjithë inspektorati. Nuk është e vërtet që PDK ka ndrysh çdo kënd. T'lutna. Tash kthehem. Po drejton, t'lutem. Mirë, këtë debatin mund ta vazhdoni brenda koalicionit. Nuk besoj se nivelin qendror natyrisht. Nivel lokal nuk kem koalicion. Është absurde se si përfaqësuesi i PDK-s pretendon që drejtoritë të drejtuara nga PDK kanë funksionuar mirë. Sidomos për inspeksionin, besoj që qytetarët e vlerësojnë më së miri nëse ka funksionuar dhe ka qenë aktiv puna ose është parë ndonjë punë nga kjo drejtori. Ai gjithashtu foli për depolitizim të administratës, domethënë i përfaqësuesi i PDK-s, i cili çdo institucion si subjekt në nivel qendror e ka kapur. Si platformë është interesante, unë vetëm e kam ajo që mua nuk më duket e mirë, është fakti që këta drejtorë të PDK-s kanë qenë pjesë e koalicionit dhe janë mbajtur pra gjatë si pjesë e qeverisjes komunale në Gjakovë. Ideja juaj që mund të ketë një marrëveshje, se kam përfundu, një marrëveshje në mes AK-s dhe PDK-s në këtë garë, duket shumë e qartë, po ja kemi zotin Gjini që në 2 debate nuk vije, sonde nuk vije ai, vije përfaqësuesi i PDK-s. Unë nuk e di çfarë strategji është kjo nga zoti Gjini. Unë mendoj që shmangja debateve nuk mund ta zhvesh nga fakti Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Ju të dy keni qenë në një debat ku nuk ka kaluar mirë, fare mirë. Qartë, vetëm po përfundoj ideja që të shmanget nga debatet, nuk besoj që do të jetë strategji, për shkak se qytetarët... Ju kujto, zotin Gjini është tërhequr komplet nga qeverisja pa lekat, kështu ka thonë publikisht në emision. Jo, veç ajo që po duam të them qytetarët ta përfundoj. Jo, veç duhet të thënë që qytetarët e komunës Gjakovës kanë kujtesë pak më të gjatë, edhe dinë se çka ka ndodhur me qytetin e Gjakovës, çfarë shkatrimi atij qyteti ka ndodhur gjatë qeverisjes së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Dhe shmangja nga debatet nuk është se e përmirëson këtë situatë. Dëshiroj të ndërlidhem te çështja e inspektorave dhe drejtoria e inspeksionit. Pa Bekim. Kanë dhënë me letra, me katës, me copat letrës, me gazet, kanë qute militant, kanë qush
kanë përzgjedhur operatorë ekonomik pa Te drejtoria e inspeksionit bëkem. Kështu që të ndërlidhem nuk është AKJ kur ka qenë. AKJ. Oj, nuk është AKJ këtu. Nuk është AKJ këtu. Zotëria ka drejtuar drejtorinë e bujqësisë. Mos folë Ka drejtuar që 4 vite ka drejtuar. Shkon e flet për para 4 vite. Dëshiroj të lidhem te drejtoria e inspeksionit që ka ndodhur. Fola po spota ku. Drejtoria e inspeksionit Jo si njerëzve që nuk merren me bujqësi hiç subvencione. Lutem. E shkoni fleti për një të kaluar, fol për tashmen. Fol për 4 vite, që ka ndodhur në drejtorinë e bujqësisë në komunën e Gjakovës. Mbi 5000 fermer indirekt, e 2000 fermer që kanë fituar direkt. Ju jap listën e përfituesve me emër, me mbiemër, me adresë, me kontakt telefon. Vetëm një me gjetë. Duhim marrë të na, dy se konsideroni komunën e Gjakovës që duhim ndihmu, duhim marrë të ndihmë na ndihmu edhe neve. Duhet flasim jo vetëm për drejtorinë e bujqësisë, duhet flasim jo vetëm për drejtorinë e bujqësisë, por duhet flasim për gjithë qeverisjen, të gjithë qeverinë komunale, duhet flasim për gjithë qeverinë lokale, jo vetëm për një drejtori. Të ndërlidhem te drejtoria e inspeksionit, jo si drejtor, jo si subjekt politik, si inspektor, si drejtori, pjesë e qeverisë komunale. Qysh në fillim të mandatit këtij që po kalon, ai keni suspendu shumicën e inspektorëve, e dini që nuk ka pas inspektor kur janë kërku për me hinë grupe punuese, për me hinë për komisione e tjera. Janë suspendu mas një viti. Janë suspendu për arsye të cilat ju i dini. Jo, po thuje publikisht. Unë nuk i kam parë ato. Jo, duhet më thonë janë shkarkuar. Lutna, zoti dushi. Jo, me le, dhe janë kthy në punë. Pas një viti e sa, të cilën ju është dashur të paguni mjetet, paret, rrogat të gjitha ato rroga sepse të gjithë kanë dalë. Lutna nëse don me synu transparencë, edhe nëse don me synu pushtet që po tregoj. Duhet me na tregu se ka ngritje ish kryetaria e cila i ka suspenduar. Jo, ka dalë e paraqet më fal Lutna. Prej një njeriu me përvojën tënde kisha prit me pas shumë atje për informata mbi ligjin mbi shërbim civil. Ligjin mbi shërbim civil e paraqet që secili zyrtar ose shërbim civil ndaj cilit ngritet aktakuza duhet suspendohet me 50% pagë deri në një vendim të përmbajtjes. A i keni suspendu inspektorat se i keni qitë shiritat rrethues të qendra inovative? Jo, absolutisht jo. Sepse keni qenë pjesa ati sistemi e këti sistemi. Lutna, edhe këto qëndrojnë, edhe këto qëndrojnë. Kjo është mas pari ta shethëme. Kjo ka është gabim për shkak se jenë shpenzu mjetet e buxhetit vitit ardhshëm në vend të atyre që është dashur të paguhen rrogat. Unë nuk e di si mendon pretendues për meri transparencën edhe shet informata ose dezinformata. 4 inspektor ekziston raporti nga prokuroria e shtetit, në cilën na kërkohemi, edhe tash më lejo ta përfundoj. Si përfitues programi Demos qeverisë Vistrane, kemi pas obligim që secilin shërbës civil, edhe është obligim me ligj, ligjin mbi shërbimin civil, edhe veçanërisht janë suspenduar normal kanë qenë. Për arsye se është mbyll rasti me vendim gjykatës. Unë as nuk i nxjerr edhe as nuk i kam kthyer punë pa vendim për flas për shërbës civil. Asnjë shërbës civil në komunën e Gjakovës nuk është suspenduar me hakmarrje politike. Unë këtë rast e përmenda si mangësi e drejtorisë së inspeksionit në kryerjen e punëve. Po, kjo ka ndodhur rasti. Kjo ka qenë, jo pse u përmend drejtoria e inspeksionit, se ka qenë në PDK-s. Edhe sikur të kishte në cilës do parti ka pas mangësi në punën e koalicioni edhe nivel qendror. Unë nuk kam mbrojtur PDK-n, unë nuk po folje si. Po folje për drejtorin e PDK-s. Jo, nuk po folje për drejtorin e PDK e inspektorit. Nuk po folje për drejtorin e inspeksionit. Ju lutem. Nuk po folje për drejtorin e inspeksionit, po folje për qeverisjen, për menaxhmentin Po ka drejtuesi drejtorisë sepse menaxher i këtë komunës është kryetaria e komunës. Drejtori ka përgjegjësinë e plotë. Drejtori heket e vënohet, drejtorat janë këshilltar të kryetares, të cilët duhet ta këshillojnë në raste kur nuk punohet mirë, ose kryetari duhet të këshillojë në raste kur ka dyshime që nuk po punohet mirë. Ju nuk e keni pas asnjë këshillim, keni këshilluar me kryetarin e kabinetit. Na nuk kem kurfar marrëveshje as me AKN as me kërkon. Marrëveshja vetme që unë mund ta bëj janë qytetarët e komunës Gjakovës. Edhe Partia Demokratike e Kosovës nuk e ka kap shtetin. Partia Demokratike e Kosovës është parti e vlerave, është parti shtetformuese. Edhe çdo ditë më shumë është e dëshmu veten që e don këtë vend edhe janë të punu për këtë vend. Vlerave në tokës apo? Jo, vlerave të tokës, vlera përmbi tokës, vlerat zhvillimit vendit. Për vlerat nën tokës, vlerat për me shkatru këtë vendin në ju. Edhe një të i dëshmu çdo ditë më shumë. E vlerësojnë shtetarët të mos mirë. Që në shtëpi teme, në familje teme, nona jam shka u bua nona, tha u bua lufta.
E ju e keni bo ato. E keni kallë Prishtinën, e keni kallë vendet tjera, e keni bo me... Po ju keni shkaktu shumë vujtje më këti vendit. Na shumë... Edhe tash të thushti na pas më kap shtetin. Shkoni kam në institucionet, gjunin, parlament... Kush ka pas pushtet nga viti 2007? Ju a dish... Që ka shkatru shpresin e këti vendi. Sielet e juja. Qërë, ju keni drejt me dalë me protestu. Keni drejt me lypë ma shumë. Keni drejt me bëjë gjithë shka. Po jo me kallë shtetin, sa bo me shumë mundi këj vend. Nuk e hajnë qytetarët këtë prallë, mo. Po e kuptoj që pas 11 qershorit ju nuk leni gjë pa thonë për lëvizjen të vendosje. Shumë afër dhe kanë me dëshmu qytetarë se qytetari nuk e don dhunën. Se që ka dëshmu me 11 qershor. Normal se e ka dëshmu. Dhe Pani është fitus. Pani sot është bashkë me jeni përfaqësuesi PDK-s atë? Po, normal se unë edhe nëjna mirë. Nëjna jo mirë, po nëjna shumë mirë. Veç fitus nuk keni. Përfaqësuesi PDK-s. Veç fitus nuk keni. Po. Disa voksa qytetarëve cilat ekipi jon ka qenë sot gjatë ditës në Gjakov, ka pyetje për secilin për jush. I ftoj që t'i shohim bashkë dhe të kthehemi në studio për të dhënë përgjigje edhe qytetarëve. Për me përparu Gjakova, duhet me ditë mi hapë sy të mirë, së është nga kartë koha, mi zonë trenin e fundit, me votu për qatë partijin. Për qatë parti, ku është kryeministri, për me pas na bugjet Gjakova, du të me hapë sy të mirë, më konë vigilent, kretë populli Gjakovës, me ashtë votën ati që vjen bugjet për Gjakovë. Unë e pyti një kisha po kandidatve, cili është ai pi kandidatve që në lidh rrugën autostradën me Shqipni, autostradën me Pej, autostradën me Prizren. Nëse janë gatshëm edhe që kanë bugjet, le të urnojnë, le të tregojnë aty. Po pyetja e më kryesore është çfarë do të bëhet me qarshinë e vjetër. Në mandatin e kaluar kanë premtuar që do të mshohen artizanatet edhe do të qelen, do më thë artizanatet që në ka punimet e vjetra që kanë bo gjona. Nuk ka asnjë gjë, por pos ka fiqa që u mush qarshia vjetër, asnjë artizanat nuk është hap. Po kam edhe një pyetje për kryetaren e tashme edhe për kandidatët që vinë. Rruga ngushtë që është për me dalë të Park i Liris, aty është një ndërtesë e lartë, edhe me ardhen e Mimozës, ka vënë shëritat për ndërpremjen e punës, masane i kanë shua pet, që do të bëhet, aja lagje nuk ka ku futet mallë vetë për shkak parkingit e veturave që vinë banesës aty. Unë kisha desh të ju parashtroj një pyetje që mendoj që është më theksuar për qytetin e Gjakovës papunësia. Qysh ju kishit me ullë papunësin, numrin e papunësis, kur dihet që krejt rinia e qytetit tonë bredh rrugëve me nga një kafe, të themi drejtëm, 50 cent. Pyetja ime për kandidatët që garojnë për Komunën Gjakovës është çka planifikoni programin tuaj, si do t'i ulni çmimet e studentave që thonë për Prishtinë, edhe çka do të bëni që studentave të cilët kanë sukses t'ju japim një përkraje, bursa apo një përkraje stimuluese tjetër për studentat që tregojnë sukses. Po, kam një pyetje në qeverinë e këtyre votën, sa planifikojnë të bëjnë qendrat sportive në Gjakovë, nga të ketë çdo të ri mundësinë për të luajtur. Unë ju kisha bërë pyetje gjithë kandidatët që janë për kryetarët komunës, që gjithë përpremtojnë për çështjen e fabrikave për privatizim, e kur njoni nuk përmerr vendim që nga thonë që këto çështje më rregulluan. Qysh mendoni mi zgjidh problemin e qarshisë madhe? Veç me marrë vendime e pa dalë në qarshi asnjëherë. Veç me pru vendime pa vetë komunitetin e tregtisë. Nuk ka ku të punojnë, nuk ka fabrikat e qelura, nuk ka asnjë punë që ta kërkojnë ata, dhe prandaj duhet të rinë të pinë kafe gjithë ditën. Pyetja është, a mund të bëjnë këta kandidat për të mirën e të rinjve dhe ta çojnë përpara Gjakovën? Çdo një kandidat si ka kandidu për më hinë komunë më përnu, inshallah ka kujdes pak për këtë rini. E u qel punë, shkolla, po si po, mos më hinë të lefar kandidatës, më konkurru, se bjem ti po, qysh kam një,
njerëz pa shkollë të mesme, kanë dalë tash kandidat më konë dikun me zonë, për më duket ish me zonë i ka rikë për veti. Konkretisht, cila kësh me konë pyetja? Pyetja konkretisht më konë më mujtjerë mas për e ma mja afru met në kërë gjinës e më menu edhe për popull jo vishë për veti. Ç'kja për mu? Unë pikës pari i kisha lutë të gjithë ata të cilët janë kandidat që tash e tutje të kenë kujdes pak ma shumë për punësimin e punëtorëve, ekonominë që ta zhvillojnë pak ma tepër, të jetë punësimi dhe me thonë ma i kështu me adekuat për të gjithë se njerëz janë të shkollum, ka studenta, ka njerëz që i kanë kryer dhe shkollat edhe nuk kanë punësim fare. Prandaj ju kishna lutë që ata të punësohen sa ma shpejt, të kenë vendet e punës, po ashtu edhe këta të gjithë që janë pa punë, edhe aty në me o gjithë punë, edhe kështu me ra. Shikuesdërori jemi kthyer në studio, pa më pyetjet e qytetarëve Gjakovës që kishin për kandidatët që janë sonte në studio. Do të nisemi nga ana imediat Lidhja Demokratike e Kosovës. Mi mos për në orë sash. Atëherë është pa ankorë sonte. Faleminderit Mendu. Po filloj me atë pyetjen e parë e cila kishte të bënte me një lloj propagande që po sillet në Gjakovë që kinse nëse në qeverinë qendrore e kemi atë qeveri, atëherë duhet të favorizohet kandidati i cili është domethënë në përfaqëson edhe atë linjë, mirë po në atë variant, në atë linjë kemi edhe kandidat tjerë, kështu që ajo nuk është në rregull, mirë po ajo shka nuk është në rregull absolutisht është sepse ne të gjithë e dim çfarë qeverie qendrore kemi, ne të gjithë po shohim që ajo qeveri ende pa fillu punën, kanë fillu iniciativa që të rëzohet, që të punohet, që të largohet ajo qeveri. Ne e dim çfarë profesionalizmi kemi prezent në atë qeveri dhe e dim gjithë se ajo qeveri është shumë afatshkurte. Nëse ne përzgjedhim kandidat për qeverisje lokale për 4 vjet, kurse ajo qeveri nuk ka një jetë gjatë, atëherë konsideroj që është një gabim shumë i madh që të mendohet ashtu dhe të bëhet një propagandë e tillë tek qytetarët. Qytetarët duhet të vendosin vetë, nuk duhet të binë pre e këtyre propagandave sepse kjo është me pasoja shumë të mëdha. Okej. Edhe e more vetë që është me deklaruar për koalicionin, nuk kam fajën e. Driton. Okej, ushtruan disa çështje, autostrada bëhet natyrisht kërkesë kur flitet kaq shumë për autostradat. Arsyet pse është vendosur për autostradën që e kemi aktualisht, ne e dim që nuk kanë bëjnë me nevojat e qytetarëve. Është shumë e rëndësishme ku janë lënë anash ose ku kanë mbetur rrugët magjistrale. Është ajo për Prishtinë Pej, për shembull, që ka pas përfunduar në vitin 2012, është ende në gjysmën e saj. Kështu që duhet të shohim se çka është bërë me autostrada, për çfarë interese janë bërë. Nuk mendoj që kështu vendosen prioritetet, pse në një qytet bie një autostradë ose nuk bie. Çarshia vjetër, e thash pak më herët, duhet një projekt i cili e bën vlerësimin dhe sheh mundësitë e konservimit të zonës historike dhe hapësirat që lihen për aktivitetet të tjera. Mirë po ky projekt duhet nisur, duhet marrë një iniciativë dhe është absolutisht i realizueshëm dhe pjesë që përmenda e programit të lëvizjes vetëvendosje. Papunësia përmendet vazhdimisht, fabrikat përmenden vazhdimisht, unë mendoj që kjo është, këtu nuk e marrë barën vetë, por mendoj që gjithë që kanë kandiduar, edhe kanë udhëhequr në komunën e Gjakovës, edhe në komuna tjera, ngrisin shpresat të tilla të qytetarët, duke marrë përgjegjësi në fushata elektorale, duke pretenduar që mund të hapin vende pune, mund të hapin fabrika, mund të zhvillojnë ekonomikisht një komunë, e duke qenë vetëdijshëm që është e pamundur pa një nivel qendror i cili është i qëndrueshëm dhe i cili do ta mbështet komunën në veprimtari të tilla. Okej, faleminderit. Duhet gjithashtu edhe ti kthej përgjigje sa i përket autostradës, ne vetëm domethënë prej vitit 2014 Nëse ai ndihmoj i dhënova më. Jo, absolutisht, është e drejtë e lire secilit të përcaktohet për orientimin politik. I kanë secili arsyet e veta, ndërsa sa i përket autostradës, duhet të them se ne në vitin 2014 kur kemi prezantuar planin zhvillimor dhe strategjinë tonë zhvillimore për projekte, është edhe unaza e qytetit Gjakovës zgjerimi hyrje daljeve, projekt ky cilin me ngulmi kemi ndajt gjatë gjithë periudhës kohore, duke kërkuar edhe nga qeveria e Kosovës, por gjithashtu edhe nga institucionet tjera ndërkombëtare që të jenë pjesë e mbështetjes. Kemi arrit
para 6 muajsh që të kemi miratimin edhe nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, të marrim miratimin nga Ministria e Financave të Kosovës, e gjithashtu edhe nga Asamblea Komunale në Gjakov, që të bëhet një bashkëfinancim, 18 milion nga Ministria e Infrastrukturës kredi, ndërsa 7 milion nga Komuna e Gjakovës për këtë projekt, i cili me të vërtet e ofron komplet një mobilitet dhe një qasje tjetër në rrugët apo në lëvizjen e Gjakovë. Sa i përket planit të qarshis, plani nënkuptohet se ligjërisht punohen planet rregulluese të hollësishme, që e përmenda ma herët, që është i gatshëm tashmë për qarshinë e madhe. Është njësia për menaxhimin e qarshis një organ i cili përbëhet nga gjithë ata që kanë brenda do më thonë interes të drejt për drejt ose që janë banor ose operojnë në qarshi. Gjithashtu ne gjatë kësaj periudhe kohore kemi pas edhe skemen e veçantë të granteve për artizanatet. Në fillim artizanatet nuk kanë dashur që të aplikojnë për skemen e granteve 3 deri në 5.000 euro, që ka qenë nga Kuvendi Komunal për 3 vite radhazi, që janë mbështet 152 biznese për 3 vite, por kanë dashur që të ulet kjo shumë për shkak të qarkullimit të tyre. Kemi punu dhe kemi ndihmu drejt për drejt në ngritje. Po, kjo është, do me thonë, po, kjo është zhvillimi për qashin, do me thonë në ndihmë asistencë të drejt për drejt të artizanateve. Unë sot edhe njëherë publikisht po e them, që në mandatin e ardhshëm si kryetare e komunës, drejt për drejt do të punojmë për gjithë ata që janë të interesuar të mbajnë dyqanet në artizanate, se ato prap janë dyqane private. Dhe e shohin interesin të vazhdojnë, Kuvendi Komunal do t'i qëndroj afër, qoftë me programe të drejt për drejta stimulimit financimit, qoftë me programe tjera të avancimit dhe promovimit të punëve artizanale për qashinë e madhe. Faleminderit shumë. Kuvendi Komunal ka premtu edhe në mandatin e kaluar që do ta rindërtoj, renovoj, çu do të thoni, qendrën e zejtarëve, nuk e ka renovu, nuk e ka ndërtu. Ajo është një mungesë, sepse nga qendra e zejtarëve mund të apo qendra zanatlive mund të fillohet me revitalizimin dhe me kthimin e zanateve të vjetra. Unë do të ndërlidhem edhe me uljen e papunësisë edhe me të rinjt. Nga informata që i kam nga qendra rajonale për punësim, afër 70% e atyre që janë paraqit si të papunë në qendrën rajonale për punësim janë të moshave 16 deri në 39 vjet. Domethënë diku gjysa e këtij 70% që rreth 35 janë nga mosha 16 deri në 24 dhe gjysma tjetër 24 deri në 39. Dhe numri i madh i tyre të papunëve është i paraqitur mbi moshën 55 vjeç. Çka do të thotë kjo? Kjo na tregon që nuk është bërë mjaft ose as pak për punësimin e të rinjve. Çka do të bëjmë në të ardhmen për punësimin e të rinjve, çdo të riu i cili e kryen fakultetin, edukimin, do ta ketë të garantuar 1 vjet së paku, 1 vjet përvojë pune në institucione, në ato drejtime të cilat i kanë kryer, kurse vitin e dytë do të mund ta gjedhin vetë të diplomuar përvojë pune në mënyrë që të krijojnë, t'ju krijohet mundësia që ta kenë në fakt një vjet punë praktike në mënyrë që ta kenë përvojën e punës kur aplikojnë, sepse kërkohet 2 vjet. E keni bo, po e keni bo dikon jo 3 muaj, 6 muaj. Jo, absolut me listë të planifikimit. Etja. Ndërsa mund ndërlidh me 1 muaj. 1 muaj. Mas 1 muaj i keni thonë shkoj atje diku tjetër edhe nuk ka mujt me bo ma tepër. Unë po them 1 vjet. Sepse të rinjve ju kërkohet 2 vjet përvojë. Mirë, apo flasim për papunësinë fabrika apo papunësinë institucione? Se për institucionet ne kemi administrat më shumë se sa që kemi nevojë. Jemi të folë për papunësinë e të rinjve që e kryen. Me leje, thash sipas drejtimeve që i kanë kryer. Thash sipas drejtimeve të xham. Sipas drejtimeve që institucione për shembull inxhinieri makinë mekanike ku i dërgon? Inxhinieri mekanike, të cilën ju edhe e keni premtuar që ku kanë programin, të cilën e keni premtuar, nuk e keni bë as çka se kemi bë? Nuk e keni bë pjesën e programit të AKR-s, pas ke marrë 2013. Programit të premtimeve. Po unë AKR jam. Edhe Jo, unë AKR jam, edhe AKR për shkak se programi i AKR-s ka mbetë në gjysmë pa u realizu. Megjithatë, të ndërlidhem te qeveria qendrore, shumë shkurt, ditëve para 3-4 ditë apo një javë, Drejtoria për Zhvillim Ekonomik i ka ndodhur 200.000 euro për ngrohtorin e qytetit, duhet përmendet, nuk është e vërtet që nuk ka përkrahje për qeverisë qendrore. 200.000 euro subvencion për mazut. Cila pjesë zhvillimore është 500.000 euro është subvencioni i qeverisë, këto janë mjete shtesë për 200.000 euro. Absolutisht pajtohem, absolutisht, edhe flasim për subvencion për mazut, për mbijetesë ngrohtore. Jo, nuk e pyetje qytetarit, po dashur ta plotsu që qeveria qytetari është pyet çka bën plani strategjik për Gjakova e ka rastin me zgjedh kryetarin i cili e ka përkrahjen nga qeveria qendrore për
dikasteret, për ministrit të cilat janë më të ndihshme që kërkohen në komunën e Gjakovës. Drejtorinë e zhvillimit ekonomik. Edhe për drejtorinë e mjedisit. Ministrinë. Po, ka qëndru gjatë në pushtet lokal. Ministrinë e zhvillimit ekonomik. Mandatin tim, si kryetari i komunës Gjakovës, prioritet kryesor imi ka me qenë zgjerimi hyrje dalëve të shtetit. Janë projekte që kanë fillu më herët. Janë projekte të filluar më herët, mirë po une zotohem që në mandatin tim do të realizoj. Do të realizoj. Po i përgjigjet pyetja së Sërdajis? Po, pyetja së Sërdajis. Dërsa studentët për bursa që ke edhe një pyetje që a ka mundësi me në ullë bursat e studentëve, biletet, këto varësisht për mundësive çfarë do t'i kemë, varësisht për mundësive buxhetore po flas. Okej. Po, sa i përket rinin do ta kemi synim do t'ja jepi mundësinë që t'jetë pjesë e vendimarrjes, sepse me rinin e Gjakovare deri me tani munda me që ka pat manipulimet të ndryshme, sepse ka pat premtime në 2013 që do të kthehen të gjithë kamarierët që punojnë në Prishtinë do kthehen në Gjakovë. Leqë se kthyen ata kamarierët që punojnë në Prishtinë, po u desh më largu edhe rinia Gjakovare, cilët i patëm aktualisht. Nisma për Kosovën ja ka dhënë mundësinë edhe listën garuese që e kemi me një përqindje shumë të lartë kandidatëve, të cilët janë të moshës rinore, po gjithashtu do t'ju japim edhe përgjegjësinë në qeverisjen tonë në 4 vite të rashme në komunën e Gjakovës. Mundu. Gjitha ato dërsa sa i përket qeverisë qendrore, sa i përket qeverisë qendrore, këtu pat kundërthonje mes këtyre të treve të cilët kanë qeverisë nivelin lokal, duke akuzuar se nuk ka pas mbështetje prej nivelit qendror. Çastrinë rreshtu sonte. Këta që janë qeveri dhe këta që janë qeveri. Këta dy që kanë qenë 2+1, fal vetëm pak. Duke thënë që s'kan pas mbështetje. Dikush na Jo, po thot 2+1 qeverisë lokale. Vetëm ta përfundoj. Duke thënë që s'kan pas mbështetje prej nivelit qendror. I kanë përcjell të gjitha intervistat. I kanë pas, i kanë pritë, i kanë përcjell edhe Mimozak, kryeministrat e kryeministrit ka pasur atë. Krye parlamentar. Jo, për projekte madhore për Gjakovën. Juve apo çka? Po ashtu po del tash. Për projekte ne kemi fjalë për projekte madhore që nuk ka edhe mediat i kanë pru me veti. Zonja deputete, qeveria qendrore nga PDK. O Mimoza, mos i lodh me më thonë zonja deputete se mas 22 tetorit mundesh me më thonë kryetare, prap nuk ka problem. Jo, kryetar do të jem unë. Zonja ish kryetare. Gjitha këto pyetje, mendoj, gjitha këto pyetje që dolën prej qytetarëve dalin nga premtimet e mos përmbushura, sepse për ndryshe nuk kish pas asnjë pyetje. Sa i përket inxhinierisë dhe inovacionit, keni premtuar krijimin e programeve të bursave për student në fushat të inxhinierisë dhe inovacionit nga komuna e Gjakovës. Po, edhe kemi mbajt premtimin. Ai ke pa listën e subvencioneve kush është? Ndërsa sa i përket privatizimit dhe punësimit, është një ndërmarrje intertex që është privatizuar, që është ndërmarrje private dhe ka punësuar njerëz dhe do të vazhdojnë me punësu prapë. Jo, veç pak, tash është promovimi i biznesit individual. Po, edhe ti shkuja ke prej shiritin që asaj ndërmarrje. Po, ja prej edhe gjithave që ftojnë për arsye se i gëzojmë çdo suksesin komunën e Gjakovës. Po, edhe unë për çat punë, edhe unë për çat punë po Sa i përket lutna drejton vetëm pak. Sa i përket bursave dhe po subvencioneve gjithë e dinë, që gjithë studentët me po, mua diçka po vjen më shumë të keq. Edmond Dushi, që në gjitha mbledhjet e bordit ke qenë prezent, ke marrë informata dhe tash ato informata po i shtramnon. Se kur i ndon subvencionet dhe bursat për studentë të komunës Gjakovës, e ki ditë që për parësi kanë inxhinierisë, matematikës, elektroteknikës, fizikës, gjithësisht shkenca deficitare që janë në komunën Gjakovës. Ata studentë kanë marrë bursa nga komuna Gjakovës për Universitetin e Prishtinës. Të gjithë studentat që kanë pas suksesin e merituar sipas kritereve kanë marrë bursa. E cila më pari në Kosovë edhe në rajon e ka arritur ta mbështesë qendrën shumë funksionale bën e vet. Ose Makerspace Paren që i funksionon drejt për drejt inovacionit. Gjithashtu edhe një Jakova Innovation Center. Këto çështje të punësimit të drejt për drejt. Ndërsa me sportin me rinin, për shembull. Sa organizata rinore funksionojnë në komunën e Gjakovës? 38. Me sa organizata rinore ka marrë komunën e Gjakovës? 6. Kush e ka kriju Zhillin e veprimit rinor lokal, i cili grumbullon organizata rinore? Zhilli lokal është organizata më aktive në Kosovë. Po kush e ka kriju? Ku i ka objektet edhe në ambasadën e Nderit? Nuk ka një zyrë. Është hap me pompozitet ambasada, është mbyllur. Ju ka dhënë Këshilli i Veprimit Rinor Lokal, i cili Këshilli i Veprimit Rinor Lokal e ka kriju ose bëja me mua bashkë. Okej, tash do ta marrë tu falenderu. Po jo, po mos i merr meritat kush ta thuaj. Ne besojmë se duhet trajtuar studentët e dalluar, talentet ka të bëjë shumë më herët se sa koha kur ata fillojnë studimet.
ka praktikë të tillë që është shumë e suksesshme, që nxënës të tillë në kohën e shkollës kur vijojnë mësimin në shkollën fillore ose të mesme, ata të përfitojnë bursa të ndryshme, të cilat nëse ata kanë aftësi të dalluara në subjekte të ndryshme, të avancohen dhe të mbështeten duke financiarisht, pra duke i shkolluar jashtë qytetit Gjakovës, atë ku mund të ofrohen shërbime ose edukim për talente të tilla. Çështja e sportit nuk mund të shihet jashtë sistemit arsimor, prandaj ne besojmë se për të arritur të talentet dhe një sport cilësor, kushtet elementare duhen të plotësuar në shkollat, aty ku praktikohet edukata fizike. Është premtuar shumë nga të gjitha qeveritë për vllaznimin, për klubin e futbollit, për shkak se jehona kur flitet për vllaznimin është e madhe. Dihet se si trajtohet nga qytetarët ai. Tifozëria dhe gjithë. Tifozëria dhe gjithë qytetarët e komunës Gjakovës. Ajo që duhet sqaruar është se është e pamundur, edhe këtë duhet ta pranojnë secili, që një klub të ngrihet në majat e suksesit me mbështetjen e komunës. Nuk mundet. Mirë po është thënë që do të shkojnë në ligë të parë, ku ta di unë tjerë. Vllaznimi është në Superligë. Është tani po ka ra në kohën e mandatit juaj. Jo, ai ka ra është ngrit prapa, ato janë çështje subvencioneve. Jo. Ndëgjani, çështja e sportit që u përmend disa shumë në botë. Po në formë gjatë këtij 4 vjeçari, se po e shoh që politika do të mënej shumë larg sportit. Jo, në fakt gjatë këtij 4 vjeçari janë dhënë subvencionet në mënyrën më transparente dhe të hapëmundshme, e dinë gjitha klubet sportive. E dinë gjitha ato klube cilat kanë rrit kapacitetet. Sa mjete keni pas për klubet sportive? 271.000 euro janë dhënë në total, prej cilave 84.000 vitin e parë, 70.000 vitin e 2, 60.000 vitin e 3 dhe 57.000 vitin e 4. Dhe arsyeja e rënjes, për gjitha klubet është kjo në total, arsyeja e rënjes është që nga Ministria e Financave gjithmonë në kuadër të buxhetit total të grantit për komunën e Gjakovës janë ra vlera subvencioneve. Në përputhshmëri me kërkesat e klubeve dhe avancimet që i kanë pas ata gjatë periudhës veprimtarisë vjeçare, domethënë në fund çdo viti, është bërë vlerësimi dhe dhënë. Gjitha klubet e dinë për secilin klub sa ka marrë. Domethënë e kemi përmbyll përfundimisht atë periudhën kur mjetet klubeve ju kanë dhënë me njëftësi ose me interesa politike ose të kushtat e tjera. Është tërheq komplet nga politikbërja e klubeve kuvendi komunal. Sa mund të ketë efekt? Nuk mundet kuvendi komunal në praptom edhe vllazimit. Munden vetëm kompanitë private dhe sektori privat të mbajë zhvillimin e hovshëm. Ose ligji për sponsorizim, ligji për sponsorizim 3 parë qeveri 4. Jo, unë e kam thënë vazhdimsi që sukseset që i kanë arrit klubet sportive të Gjakovës tash e kanë tejkalu kapacitetin e komunës. Mund vjen mirë që kanë arrit. Edhe i kemi realizuar. Kemi realizuar drejt për drejt asistencën të ardhshme të qeverisë juaj kur keni garuar ngritjen e cilësisë e sportit. Po, është e vërtet. E kemi bërë dhe ngritjen e infrastrukturës. Unë nuk e udhëheq vllaznimin, as nuk pretendoj me udhëheq vllaznimin. Po stadioni është pronë e klubit. Stadioni është pronë e komunës. Stadioni është pronë e komunës, po ne i japim gjithë asistencën e mundshme në infrastrukturë, por jo edhe në politikat të klubit. Politikat e klubit i bën kryesia e secili klub veç e veç. Stadion, infrastrukturë. Po, zotin Bekim, sepse edhe jemi në fund tani. Po flas edhe si sportist, edhe si kryetar i klubit Shall Vllaznimi që 30 vite, i cili kaloi nëpër këto sfida, sikurse klubit futbollit Vllaznimi, të kemi të qartë disa gjëra. Menaxhimi i klubit, subvencionimi i klubit. Klubet janë organizata jo qeveritare legalisht. Ato aplikojnë me projekt në komunë. Komuna mundet me subvencionu për disa shpenzime që i kanë, ose mundet edhe me subvencionu. Obligimi komunës ndaj klubeve, tash kur kemi të bëjmë tash pikërisht për klubin e futbollit ta marrim, është të intervenon në infrastrukturë, për shkak se ajo është pronë komunale, e aty muj me da buxhet, edhe duhet me da buxhet, për shkak se ato është ata mundi për klubin e vllazimit, e kemi obligim gjithë që për qytetarët e komunës Gjakovës të kemi një klub me standarde. Komuna ka buxhet, komuna mundet me da buxhet, mundet me planifiku buxhet, pavarësisht ndihmës nga donatorë, nga niveli qendror, nga partneriteti publiko-privat, mundet me mjetet e veta të ndonë buxhet, të planifikon buxhet. Bile Lidha Demokratike e Kosovës e ka në plan që viti 2018 tjetë viti kur duhet të kemi një projekt të detajur të klubit Vllaznimi, kurse viti 2019 keni miratu sot ata buxhetin. Jo, nuk tash. Jo, në kaluam. 2018 nuk mujmë të intervenu kurrë. Jo ne LDK apo askush. Viti 2018 mund të mendojmë për një projekt të detajuar, kurse 2019, 2020, 2021 është koha kur e konsideroj që kemi edhe obligim moral
që të intervenojmë Stadiumi i qytetit është pronë e komunës dhe është në gjendje të mjerueshme përderisa komunës nga viti 2016 në vitin 2017 i teproi 1.270.000 euro. Dhe nuk investohet kur gjë. Okej, jemi në fund, nisim nga nisma për Kosovën, pse duhet gjakovarët me zgjedh juve kryetar? Ka shumë arsye. Jemi në fund. Ka shumë arsye që duhet për me zgjedh mua për kryetar, sepse mbledhti përmendën vetëm disa shpenzime që kanë ndodhur gjatë qeverisjes aktuale të karburonte. Në vitin 2014 ka ndodhur 101.800 euro, në vitin 2015 75.340 euro, vitin 2016 32.800 euro, pra vlera përgjithshme këtyre është 209.000 euro. Ka mujt me ndodhë jo, nuk do t'i shpenzojnë këtë forcë, ka mujt me ndodhë një menaxhem më i mirëfillt dhe jo me pat një kaq chargjimet mëdha, 209.000 euro vetëm në karburante. Prandaj, të gjitha këto veprime që kanë ndodhur gjatë kësaj qeverisjes janë arsye pse duhet me votu nismen për Kosovën dhe pikërisht mua si kandidat për kryetar të komunës. Bekim, pse duhet ty juve, më fal. Komunës Gjakovës tani me din performancën time në drejtorinë cilën e kam drejtuar, një drejtori shumë me kërkesa të mëdha për shkak të numrit të madh të fermerëve, puna 4 vjeçare. Performanca ime aty dhe ndihma që është dhënë qytetarëve, tash këtu bëhet fjalë për fermerët, ka demonstruar që unë jo vetëm që di të menaxhoj, jo vetëm që tash kam përvojën e punës në vetë qeverisjen lokale, mirë po kam edhe për kushtimin maksimal për komunën e Gjakovës. Po dallimi që unë ofroj tash edhe që mundona të demonstroj. Po, unë e thash edhe në fillim që ne kemi mri, kemi punu mirë po kjo nuk mjafton, duhet punojmë edhe më mirë. E kjo edhe më mirë, unë e konsideroj që mund t'ja ofroj qytetarëve të komunës Gjakovës, edhe ato e bazova në këto 3 shtylla, në dijen, në përvojën dhe në përkushtimin. Faleminderit shumë. Zot Njoti, pse duhet më zgjedh juve? Unë mendoj që gjithmonë do të jem shërbim qytetarëve të komunës Gjakovës, do të mundohem gjithmonë të shërbej me ndeshmëri, me pastërti, me dhe sinqeritet. Më thonë, ju nuk të kërkoni votën veç katonarëve dhe qytetarëve, sepse edhe tu hinë debat, më thonë që kështu e keni... Po, ato janë spekulime, për mu çdo votë e qytetarit është e shenjtë. Qytetari vendos vetë dhe unë gjithmonë do të jem afër tyre. Faleminderit shumë. Zoti Çokushi? Po besoj që qytetarët e komunës Gjakovës, si në çdo qytet tjetër, kërkojnë një siguri, kërkojnë një vendosmëri, kur merret një barë e tillë për të marrë pushtetin lokal në qeverisje. Ata gjithashtu besoj që kanë dëshmuar në të kaluar se janë të gatshëm të marrin vendime të drejta. Ajo që është fakt i pashmangshëm është se jo vetëm në Gjakovë, por në gjithë Kosovën është një situatë tjetër politike pas 11 qershorit. Unë mendoj që çka do mund të flasim në lidhje me kryeministrin ose qeverinë aktuale, ajo që gjithë jemi të bindur, e pranuam ose jo, është se kjo është qeveri që do të ketë një jetë tepër të shkurtë, edhe trendet të gjitha e tregojnë që lëvizjave të vendosje do të jetë partia që do të merr pushtetin dhe udhëheqin e Republikës Kosovës, është partia më e madhe. Mendoj që kjo është një fakt tjetër që jep siguri qytetarëve në mënyrë që të kenë për herë të parë një lidhje më të drejtë dhe një garanci të këtij ndërveprimi ndërmjet komunës edhe nivelit qendror. Gjithashtu mendoj që programi në gjitha ditët e ardhshme deri në zgjedhje do të jetë shumë i qartë për qytetarët, do të jetë hera parë kur për çdo pikë do të zotohemi se do të realizohet dhe besoj që qytetarët e kanë të qartë nga komuna e Prishtinës se ka çështje që mund të realizohen, nuk do të flasim asnjëherë jashtë atyre përgjegjësive që i ka qeverisja lokale dhe për këtë do të binden edhe qytetarët gjatë mandatit dhe gjatë qeverisjes tonë. Faleminderit shumë, zoti Ndushi. Po, unë pres të votohem nga qytetarët për shkak se, siç thash më herët, programi i AKR-s ka ngel në gjysmë, ka ngel i papërfunduar dhe shumë pika, shumë premtime që janë dhënë nuk janë realizuar. Tjetra është se do të vendosi rregull në planifikimin, menaxhimin dhe realizimin e projekteve, duke realizuar më shumë projekte me mjete të cilat do të grumbullohen dhe me një menaxhim më të mirë të buxhetit dhe duke mos tepruar mjetet në sasi shumë të madhe, aq të madhe sa kanë tepruar dhe sa janë bërë të vite tjera për shkak të keq menaxhimit të buxhetit. E treta është se unë edhe pse jam i ri në politik, unë
gjatë përvojësime shumë vjeçare dhe në monitorim të komunës kam vrejt se mund të punohet më shumë, mund të çështjet dhe problemet mund të zgjidhen edhe pa pas nepotizëm, pa pas klientelizëm, pa pas anime partijake, pa pas anime tjera, prandaj do të punoj bashkë me qytetarët, do të punoj për qytetarët në mënyrë që proceset dhe zhvillimin e Gjakovës ta çojmë përpara. Faleminderit. Mi mu sepse u ankohë gjithë kohës që Jo, as tash më të respektu si vetë një kandidate femër edhe një minutë më shumë. Si një kandidate grua. Për si çështje feminizmi, çështje terminologjisë. No, sto pankoso. Po I tregoj veç që s'mu shprej. Unë ke përmirësu shumë sonte, faleminderit shumë. Do t'jetë, në fakt, hera e tretë që garoj për zgjedhjet komunale në Gjakov, gjithë karriera politike imja lidhet drejt për drejt me zgjidhjen e problemeve në komunën e Gjakovës, duke marrë parasysh që nga viti 2009 garoj për këtë komunë. E ndjej se është momenti ideal që përfundimisht finalizohet suksesi I komunës Gjakovës, përkundrejt asaj që suksesi sot në fushat ose gjatë periudhës së fushatës ka tendencë të minimizohet, është fakti pamohueshëm se komuna Gjakovës është përfituesja më e madhe nga komuniteti donatorëve, është fakti pamohueshëm se komuna Gjakovës ka treguar rritjen më të madhe eksponenciale në raport me proceset për brenda komunës, qoftë në menaxhim të brendshëm në aspektin financiar, në aspektin e transparencës, komunikimit me publikun. Është fakti pamohueshëm se duhet edhe një mandat që të shohim rezultatin e gjithë kësaj pune dhe angazhimi, cilit në kushte minimale nga përkrahja nga jashtë, po flas për institucionet e nivelit qendror, prapë është arrit sukses. Do të thotë se Gjakova ka arritur që të zhvillohet dhe ecë në një drejtim, ta vendosë një drejtim, në fakt vetin të forcoj themelet e saj dhe tashmë duhet që në aspektin e përmbylljes së proceseve të ky 4 vjeçar të shfrytëzohet. Ajo që ka shumë e rëndësishme të thuhet është që lidhja e komunës së Gjakovës sot me qeverinë është lidhje shumë e dobët. Arsyeja aktuale është që kemi një kryeministër që menaxhon ose që ka 2 ministri në funksion të vetin, që ka një politikë partijake e cila ka treguar çdo gjë post transparencë dhe zhvillim të barabartë, e kemi pa nga komuna Gjakovës dhe komunat që kanë qeverisë. As Ministrinë e Financave nuk e menaxhon ose nuk e udhëheq kryeministri, gjithsesi partia e vet që e tregon për një shkputje ose një dobësi të tij në aspektin e qeverisjes, krejt çka ka pas baj me pushtetin. Ne jemi duke folur për ndërtim të sistemit të brendshëm dhe kemi treguar që sukseset në komunën e Gjakovës lidhen drejt për drejt me atë çka është arrit deri më tash. Nuk mund të rrezikojmë performancën e projekteve shumë milionshë, të cilat janë në proces të nënshkrimit ose të fillimit të realizimit. Nuk mund të rrezikojmë që një vizion për një Gjakovë e cila ka një rini aktive, një punësim zhvillimit lokal, jo na këtu, se na secili këtu e dim se ku do t'ja qesim votën individualisht, po mendoj po I flas qytetarëve të komunës Gjakovës që po na përcjellin, dhe është e drejtë secilit t'ju drejtohemi. Mendoj që asnjëri këtu s'muj me marr pretendimin se jemi zëdhënës tyre, ata flasin në fund me 22 tetor, e japin dhe ai vlerësim besoj që është vlerësimi I cili edhe do ta vullos suksesin në Gjakovë natyrisht me vazhdimin e mandatit tim edhe 4 vite. Donacionet e vinë cili do kryetar që t'jenë. Faleminderit shumë. S'ka ndodhur në komuna të tjera të Kosovës. Faleminderit shumë që ishit sonte pjesë e këtij debati. Normalisht e tha drejtori në fund, qytetarët do të vendosin pavarësisht se çfarë debatojmë sonte këtu, edhe drejtorit përmirësoja, petën përmirësove sonte. Faleminderit shumë I mos më ke përmirësuar disa herë sonte. Ta di përndet. Shikoj ndërkohë që ishte tëra bashkëdëshimi nesër me debatin për Malishevën. Deri atëherë mirë mbetshë.